mirë se erdhët në Dritare, zonja Hoxha. Mirë se ju gjeta, Rdina. Unë të doja sonte të ndanim bashk 10 ditë, 10 kujtime të 10 dekadave, janë pothuajse 10 dekada të jetës suaj. Duke nisur me një periudhë që ndoshta nuk njihet, periudha e manastirit. E nisim me një kujtim nga shtëpia e lindjes, nga vendi i lindjes, nga qyteti i lindjes, nga fillimi. Unë kam lindur në manastir në 8 shkurt të 1921 nga prindër Dibran. Po pse në manastir? Sepse fisi i gjuklinëve e ka prej artën nga Marsia e Madhe, veri lindore, edhe nuk e di për çfarë arsye, ato kanë zbritur poshtë, janë vendosur në Dibër dhe aty kanë panuar për 200 vjetë. Po erdhi një kohë që ato u detyruan të shpërngulen nga Dibra, sepse në fillimin e luftës ballkanike të 12-13-ës, Dibra u sulmua nga forcat serbe dhe bëri një masakër të padëgjuar. Dogji e shkatroi shtëpinë, bëri brau, burra, dhunojti, kështu që popullsia e Dibrës u detyrua të largohet ndërto dhe babai im bashkë me 5 vëllezërit e tij, nënën dhe familjet e tyre, morën rrugën e refuzimit, të refugjatëve. Edhe arritën në Elbasan dhe janë vendosur në tekalaja e Elbasanit. Bile unë kam gjetur dokumenta më vonë nga arkivit, që i kanë të përshkruara dhe janë të regjistruar dhe gjithë anëtarët e familjes time me datëlindjet e tyre. Domethënë ishin në rregull. Natyrisht aty ishin shumë vështirësi, jetuan në kushte shumë të vështira. Tregonte nëna që një thes me miell kushtonte një Napoleon Flori, edhe pastaj në fund të 3 vjetëve, kur filloi edhe lufta botërore, 15-ës, lufta e parë botërore, ata u detyruan të marrin rrugën e kthimit. Po kur erdhën në Dibër, ata gjetën çdo gjë të djegur e shkatruar, edhe të shtëpinë tonë, që ishte një shtëpi e madhe, se familja ishte e madhe, 3 katëshe, dhe nëna gjithashtu i gjeti të ndjegur gjithë ato sunduqet edhe kostumin kombëtar të nusërisë, ajo ishte 14 vjeç nushet, po sa ishte martuar, që më kishte treguar nuk i mori me vete, sepse mos i prisheshin. I ruante për ju, i ruante për vajzën. U zogjën fare. Kështu që u detyruan të shkojnë në manastir. Tash manastiri nuk ishte i panjohur për familjen Gjuklini, sepse atje gjyshja time, domethënë nëna e babait, kishte një copë tokë dhe nga ana tjetër trashëguar. Nga ana tjetër babai im kishte mbaruar gjimnazin e mirënjohur të manastirit dhe kishte qenë dhe kryetar komune, jo kryetar, mbas edhe në punës në komunat rreth e rrotull të manastirit. Edhe prandaj u vendosën atje, morën një shtëpi. Edhe në këtë shtëpi unë kam jetuar. Tash gjërsa pyesin të them në një kujtim, unë mbaj mend shtëpinë edhe diçka nga manastiri. U kthyet ndonjëherë në manastir? Po, jam kthyer në 98. 98 keni shkuar në manastir? Tash do të flisë unë se megjithatë më mori malli atëherë, në 98, kur unë kisha dalë edhe në Hamburgu, edhe bashkë me një mik nga Struga kemi shkuar në manastir, edhe atje kërkova shtëpinë, që i kisha dhe adresat e vjetra, në slavisht edhe në turkisht nuk e gjeta dot. Gjetën ndonjë gjë? Natyrisht kishin bërë 70-80 vjet, janë bërë edhe ndryshime, dhe jam çuditur se atje gjeta të ndërto shtëpinë, ato kongresin e alfabetit shqip,
që babai ose prindrit nuk na kishin folur ne kur po si duket nuk na kishin folur se ose pse isha e vogël, akoma 7 vjeç, ose ishin kaq të shtypur, kaq të përndjekur, sa heshnin, si thuash. Po gjithashtu gjeta lumin, gjeta parkun, se kalova në një gjë tjetër, po unë desha të tregoj për shtëpinë. Domethënë që kam shkuar, se malli si të qoftë për vendlindjen të merr. Por kujtimet e shtëpisë në shtëpinë ishte një shtëpi 2 katëshe me ngritur disa shkallë nga dheu, e madhe me nga 10 dhoma, se ishte një familje e madhe, dhe kishte 2 obore, oborin e pasëm, që hynte nga një derë, siç kanë qenë derët dyert e qemotit me ato deriçkat e vogla, që ishin më shumë hapeshin të mëdha për ngarkesat të mëdha të bereqetit ose gjëra të tjera, edhe një obor tjetër përpara oborit, ai më i rregullt, dhe mbaj mend fort mirë me gjithë ambientet që kishte jashtë, fura, kuzhina, ambientet e tjera të pastrimjeteve që pastronin borën e tjerë, dhe nga krahu tjetër kishte disa pemë, ndërta unë kujtoj kishte ftoj shumë të mirë, që unë edhe në vite, si thuas, kur i kujtoja, i mbaja mend akoma erës, sepse shtronim në dhomën për gjithë dimrit që i ruanin këto. A gjithë shtëpia tash unë mbaj mend vetëm 2 ambiente kryesore që kanë qenë të dashura për mua. E para shtëpisë, në hyrjen e shtëpisë, kishte një verandë, sa një dhomë, e rrethuar me kangjella, drurit, edhe e mbuluar sipër dhe me kanë mbetur në sy ato akujt që rrishin çatia, si shpata, si thuash, që natyrisht në çuditni, edhe sidomos dobora që binte, se manastiri bënte shumë ftohtë. Edhe kishte për disa muaj borë, kështu që obori kishte shumë pak lule, ose në një vaze. Po për neve këtë kjo verandë, kishte rëndësi se në behar rrinin graria, edhe prisnin dhe mi, keshat aty, edhe në dimër, sidomos për ne, kishte një vlerë të veçantë, se neve aty losin. Po tashi unë lindat, si thuash, e para vajzë e shtëpisë, edhe fëmijët e xhaxhait madhe, i cili kishte vdekur, ishin larguar me nënën e tyre, domethënë nuk ishte shtëpi. Pas meje lindi xhaxhai tjetër, një vajzë, dhe që u bëm që ishte shoqja time e vetme. Pastaj lindi vëllai tim, edhe xhaxhai bëri një djalë, domethënë ne 4 fëmijë ishim që losim vetëm për vetëm. Nuk një botë tjetër. Bota jone ishte shtëpia. Ishim si të ngurjuar aty. Gjua ishte shqip në shtëpi, flitej shqip. Në shtëpi, po. Shqip. Ndërsa jashtë maqedonisht. Jashtë neve jashtë dilnim vetëm në rast, kur na merrte nëna për dorë edhe shkonim në Farefis. Edhe unë njoh vetëm ato rrugë, sepse në manastir kishin ardhur dhe familje të xhuglinëve, kushërit të tonë, të uruçëve, që janë prapë disa për tyre të njohur, edhe sot, edhe kanë ardhur të tërë në Tiranë pastaj. Edhe miku ynë shkrimtari Aki Stërmilli. Domethënë këto ishin vizitat, ose një tjetër, si thuash, zbatim ose argëtim ton, ishte kur kunatat, sidomos ajo vogla që ishte turqelesh, sepse ishte nga minoriteti turk i manastirit, ajo ishte shumë qeflije edhe për lulet, për blerimin, sa dhe kafene pinte për para një bazë me lule. Ajo bësh se bebe dhe i tërhiqte kunatat edhe neve dhe shkonim në parkun e madh të manastirit. Manastiri ka një park shumë të, kishte paktën një park shumë të bukur. Edhe se që pyet me që i dola përpara, aty jam kthyer dhe nuk e gjeta më ashtu si që ishte, kur shkova për të dytin në 98.
Aty ishte se losnin në park dhe na mbetet për nënat mershin kafe me sheqer, pluhur, domethënë si për të kaluar kohën, dhe ne na duke sikur ishte një gjë e madhe aty dhe na lejonin ta lyenim gishtin një çik edhe ta provonin. Kështu që ka mbetur një kujtim i bukur. Kurse për qytetin kam njohur shumë pak. Se na merrte babai me aq për të blerë për shpenzim, na çonte në dyqan, më ka mbetur që merrshim shkop sheqeri që si fëmijë, edhe të borë me shurup të kuq. Domethënë këto kam ashtu. Lumi ishte po aty, bëhesh vetëm ndonjë rast që bëhesh në një eveniment, siç ishte në 6 janar, hidhesh kryqet. Domethënë këto mbajnë mend. Ne u detyruam pasaj. Unë kam dy kujtime të hidhura që as nuk duhet edhe ti përmendë, se aty vdiq një djalë i xhaxhait nga tuberkulozi, shumë i ri, djalë i ri, po ai rrinte i mbyllur në një penxhere dhe më kujtohet vetëm fytyra që rrinte na bënte se hir neve, ose unë të vetme sëmundje që baj mend ishte skalatina. Edhe unë fillova të ënjtem, fillova të më merret fryma, mirë po prindrit nuk lajmëronin sepse ishte, po të lajmëroje bëhesh karantinë familjes. Familja ishte madhe, gati 20 vjet, edhe prandaj nuk, kur seti doktorin, ai tha nënës, po i zonjës, tha jeni shumë të lumtur ta, që nuk ke ditur ta që në qallë ka qenë vajzës edhe për 24 orë, sa ti të ta kishe humbur. Kështu që ndruheshi. Tash unë dua dhe të kujtoj një 2 gjëra prapë për shtëpinë. Më thonë, ja është edhe namazi mbase, po që tash dhoma e ndënjes, atë që thash 2 kujtime, kam 2 ambiente, kjo ishte verandës dhe dhoma ishte e madhe për dimër me sobë me tullat, tërmurin, e ngrohtër dimrin, e mbuluar me ashume. Dhe në shtëpi dua të them këtë, që edhe në atë kohë dhe që ishim një familje qytetare, si thuash, në shtëpi nuk ishte as krevat, nuk maj mend të kishte as krevat, as tryezë, as karrike. Më thënë, këto zëvendësoshin me ato mindere tej për tej, me penxhere të ngjitura, të zbukuruara me humera të qëndisura, me qulle, me qiltera, ose edhe kjo më sjell në mendje mua krejt të ngjashme kur kam bërë një vizitë në Gjirokastër në shtëpinë e Baja edhe Qershis Topullit. Po njësoj, domethënë si duket ishte një stil otomane, në asaj periudhës otomane, po. Kurse edhe në atë kohë hanim në sënir, domethënë në sofër, vetëm në vend të drasës, për i drase, ishim prej një metali që vinin edhe naturke, nuk di qa metali mund të quhet ajo, edhe të rënda, edhe hanim me bura me grana. Kjo pikpame nuk ishte në një ashtu në shtëpinë tonë, edhe me fëmijët së bashku. Kështu që, ose për lodër, nuk njihim atëre lodër që dolëm vonë, që njohëm më vonë, pa le këto të tanishmet. Kishim me kukla dhe top vlecke, si të thuash, ose me ara, me guralecë, me gjëra të këtilla. Një kujtim i dytë i rëndësishëm i jetës suaj është largimi nga manastiri. Ikët me ju vinte keq që po e linit atë shtëpia të vend, apo s'kishit shumë çfarë merrnit pas, ose më mirë kujtojmë pak rrugën që u solli në Tiranë, në kryeqytetin e jetës suaj. Po, neve u larguam nga manastiri, babai tim u largua në manastiri. Dhe të them të drejtën, unë nuk kam pasur në një keqardhje, përveç që ndajsha me kushërirën time, se ata ikën në Turqi. Domethënë familja Gjuklini u shpërbë
dy vëllezërit më të vogël kishin ikur me kohë në Turqi dhe atje vdiqen dhe ata në tuberkulozi. Kështu që unë vija në Tiranë me në qetë që do të takoja baban tim, se i kish ikur më përpara, i gjeti punë pa në tërhoqi neve, dhe arsyeja që neve nuk shkom Turqi, por erdhëm në Shqipëri, ishte se unë isha në moshë 7 vjeçare, edhe tashmë unë duhet të hyja në shkollë, në shkollë shqipe, se në manastir një të tillë nuk ishte. Kështu që kam marrë këtë rrugën, shkuam në të kaluar, si thuash në Dibër, që njoha për herë të parë Dibërën, pastaj kam kaluar dhe 2 herë të tjera në Dibër edhe për pushime në kohën e regjimit të Zogut, por edhe në tamam ditën e shlirimit nga nazifashistët, unë isha organizuar dhe atë kohë isha në ato zona, edhe kam qenë edhe atëhere. Kurse pastaj disa ditë i kaluam dhe në Peshkopi, pastaj ku unë më vonë shkova dhe si deputete disa herë, edhe e njoha shumë mirë, dhe më në fund na organizua udhëtimi për të kthyer në Tiranë. Vetëm ju me nënën edhe me vllain ishin bashkë? Vetëm edhe, vetëm me 2 qiraxhi, që ishin nga Greva, do me thënë në fshati i nënës time. Nga babaj ishte Greva nëna time. Edhe ato 2 qiraxhit me 2 mushka, në njërë mushk hipi nëna time me 2 ngarkesa bogë, si thoshim ngarkesa të vogla, do më thënë kishim ikur në shtëpia vetëm me rrobat ndresës kështu, kurse në mushkën tjetër një gjë që më ka mbetur në sy edhe në kujtim, ishim neve të 2 me vllain në një mushkë tjetër në kosha, do më thënë na kishin rregulluar e futur në kosha, si ato koshat e mëdha që përdorim për transport të rrushit, të korrjeve të tjera. Kështu që për mua ishte nga një anë një farë ndjenje frike, do me thënë nga ana tjetër ishte kurioziteti se çdo gjë për mua ishte e re, se të isha vetëm në qytet, në një qytet dhe jo që një shumë. Njoha pyje, rrugë, shkëmbinj, rrugë të vështira që qiraxhit me zimbani mushkat se mos rrshqisnin, do me thënë natyrisht që kishin frikë, dhe nga ana tjetër vllai që ishte më i vogël, ai edhe qante, në njerë flinim, në zinë të gjumi, vllai tjetër, vllai qante, edhe kërkonte të shkonte në prerin e nënës. Në atë rast ishte një gëzim për mua, pastaj frikë gëzim bashkë, se më hipnin shaluar në mushkë, edhe natyrisht më mbante me forcë frenat qiraxhiu edhe për krau, edhe kështu kemi arritur ditën e parë në mbrëmje në një han. E ky hani, unë quhesh i Seplevës, ishte han i frikshëm që unë nuk e kam harruar, domethënë, edhe se nëna rrinte pa fjetur, nëse më ka thënë më vonë se hapja sytë, kisha frikë qiriu, më tremte hijet e zeza të qiriut në. Kurse nëna na ruante, si më ka thënë, nga krepat ose miq që ishin sa një mace që të rrëmbenin dhe këpucët. Dhe për këtë rrugë, domethënë për këtë emrin e Seplevës, unë pastaj një shumë në kohë tanishme bile, kam dëgjuar që në atë rrugë kalon rruga e Arbërit. Edhe unë tash i mendoj që pas kam bërë rrugën e Arbërit. Dhe natyrisht unë e përfytyroj si një autostradë tash, edhe në këtë hanin e zi, domethënë të Seplevës, do ngrihen hotelet e mëdha luksoze për turistët e tjerë. U arrita në Tiranë, arritëm ditën e dytë, në mbrëmje, na afërsisht pa u errur, edhe kaluam shkallën e Tujanit, që i thonë, që është në rrezë të malit të Dajcit. Dhe aty bëm edhe një copë për rrugë, pastaj për të hyrë në Tiranë, zbritëm në mushkat, domethënë, dhe ato përpara neve duke ndjekër se ato e dini se ku do shkonim, me nënën edhe me ne të dy përdore, arritëm të një anë që është si të thuash e njohur tashi,
në një kryqëzim rrugësh te Selvia, kështu quhet ajo. Në rrugën e Dibrës është një kryq, 5 rrugë aty. Aty ishte një han, natyrisht ishte diçka me përparuar na ishte blevës, por aty na priste babaj. Ne u hodhëm në qafë babajt, tash i prapë është të tregoj se është merren mend të gjendjen e zakoneve tona që nëna nuk u përqafuan me babaj, vetëm babaj e pyeti si shkuat me grua. Mirë, tha, hajde, tha, të qojnë në shtëpinë. Edhe qojnë në shtëpi, aty afër, që kish marrë babaj me qera, me një dhomë, e një kuzhinë ose shtëpi zjarri, që i thonë Tiranësit, i shpao gjakë, pa tavan, thënë që tymi pastaj përhapesh ashtu lirisht dhe tërhiqesh nga të tjegullat. Megjithatë, mua nuk më bëri ndonjë përshtypje të madhe nga ndryshimi që pësoja nga një shtëpi e madhe. Vija në një ambient që ishte ashtu, po pse ndodhi kjo, sepse të nesërmen me babar neve dolëm në Tiranë. Si ishte Tirana 1928-ës? Tirana që gjetët ju? Të nesërmen dhe dolëm me baban, dhe mua mu duk si një mrekulli që rrugët ishin plot me njerëz dhe njerëz që flisnin në shqip. Edhe ishin të qeshur, qoftë në dyqanet që shkonim, qoftë në atë shëtitje që bëm, prandaj ishte një gjë e jashtëzakonshme, një ndjenje e jashtëzakonshme. Po gjithashtu ndodhi që ato ditë ishte ceremonia e përvjetorit të shpalljes së zogut mbret. Edhe shkuam në sheshin Skënderbek, ishte po ky shesh i sorqëm, mbushur me burra dhe me fëmijë, shumë pak gra, pak me peshje, asnjë kështu që nuk na shoqëronte dhe nëna, domethënë vetëm me babar. Edhe aty pam për herë të parë fishekzarët që nuk e kishim parë. Gjithashtu një mrekulli në vete që dita e parë e shkollës. Dhe natyrisht kjo është një ngjarje jashtëzakonshme për të gjithë, po për mua ishte veçanërisht se unë vija në një vend tjetër, për herë të parë ishim me shoqet, mësueset, me thënë kontakt me librat mora, me të gjitha këto, dhe veçantë se do mësova dhe gjuhën shqipe, se unë kisha dialektin tim, dhe më thënë unë ambientova me njëherë me shoqërinë, dhe ndoshta na kjo gjendje që e re për mua, krejtësisht e re për mua, unë e kam shpjeguar, ka ardhur ai gjitha i zelli tim i madh që kam pasur për shkollën, për leximet, domethënë u bëra një njeri tjetër, si të thuash, isha e gatshme për çdo punë. Dolëm prirje merresha me vizatimin e atyre mjeteve muslimore në fillim, me qejf të madh, gjithashtu në garat që bënte shkollat, dhe e mbaj mend që në klasën e 5 të fillores, në përfundim, u bë një ceremoni e shkollës tonë bashkë me shkollën e djemve, se i shkollat në atë kohë ishin të ndara, me shkollën e kuqe, edhe unë atje fitova edhe garën e recitimit të vjeshëve, bëra një shfaqje teatrale, ose një monolog, si thuash, rrobat e tezës, që kishte bënte me rrobat kombëtare. Edhe ishte pjesë e Sotir, Miltë Sotir Gurës, që ishte një nga lindësit e fundit, si thuash, nga Korçë ka qenë. Edhe gjithashtu edhe me këngë, edhe me si ishte një këngë franceze, domethënë një lule shqiptse, që shite lule e verbër, edhe e merri lule o bujar nga e verbta ashtu, edhe unë këtë e maja me dhe si melodi, dhe ja tregoja, ja
ja kisha treguar Jorgji Trujës, kishte një fill që ishte artiste e popullit edhe ka qenë dhe mësuese në shkollën, edhe kemi qenë miqësi që në shkollë edhe gjatë gjithë viteve tona. Dhe ajo e mbajti mend edhe ma vuri në pentograme dhe e kam një kujtim të mirë. Të gjitha këto, të më thënë, atë kanë caktuar kthesën e parë, si thuash, në jetën time. Përmendet një moment që nëna nuk ishte, sepse nëna ishte mbuluar, nëna juaj ka qenë mbuluar, që do të thotë që ajo duhet të ke dashur të mbulonte edhe juve. Po pikërisht, me të mbaruar shkollën fillore, isha 12 vjeç. Do me thënë, këtu ndodhi për herë të parë përballja time me zakonet e kohës edhe me nënën time, me familje, me cilën isha unë jashtëzakonisht e lidhur. Sepse nëna, pikërisht sepse ishte me çarçafe dhe me peshe, ajo thoshe që tash erdhi koha që unë të vësh çarçafin, do me thënë për të dalë. Edhe thoshe shoqet më pyesin, do me thënë e mbulove vajzën, dhe mirë po kjo ishte një gjë e pa pranueshme për mua, sepse e kisha ndjerë që në të lirisë, të kisha mësuar shumë gjëra. Edhe prandaj kundërshtova, domethënë filloi ajo një çikë më ndihmoi shumë mësuesja, vetë mësuesja e klasës 5, Nazmia Xhepa, që ishte një vajzë tiranase, që kishte kaluar dhe ajo por në një vështirësi të këtill, domethënë, edhe kishte fituar. Dhe kështu më në fund duke qenë dhe babai tim pak i quajtur si liberal, se është e marrë me klubet e gjuhës shqipe, domethënë ishte i njohur në këtë drejtim, unë fitova. Domethënë dhe ishte fitoria e parë drejt një farë çlirimi, domethënë shkoputje nga zakonet e kohës edhe të vendit. E mund të them që isha unë e para vajzë bashkë me Shuret Turkeshin, që u bë gruaja e Kerem Çabeit. Po, Dibran ishin ato. Kemi qenë vajzat që vazhduam mësimet në shkollën e lartë. Tash këtu unë, atë që ma pure desha të them edhe një, unë u ktheva në manastir, megjithëse, domethënë, arrita të shikoj se ç'jetë kam bërë unë në manastir, si e ngujuar. Unë dhe gjithë neve, domethënë gjithë shqiptarët. Edhe nuk është, bile edhe nuk mund të them se nuk ka fshatra dhe sot që në Maqedoni që kanë që bojnë akoma në këtë. Megjithëse ka ndryshuar shumë, kanë shkolla, kanë ashtu, po unë kam dëgjuar dhe në manastir, po bësh një luftë për shkollën shqipe për fëmijët shqiptar. Babai juaj është shumë interesant në këtë histori, me të qenit liberal, me të qenit i përfshirë në klubet e gjuhës shqipe. Ju e keni përmendur një herë bashkë, kur më keni thënë që ai ka qenë quaj Free Mason. Po, Frank Mason i quanin pse quan Frank Masonët. Por ajo përdorën dhe në rastet për klubet shqipe. Domethënë që merreshin me përhapjen e gjuhës shqipe, ja dhe në mbështetje e kongresit që u bë për gjuhën shqipe, domethënë. Se aty edhe Xhaxhai ka marrë pjesë në kongres. Unë nuk besoj si pjesëmarrës kështu, po ishte si përkthyes, se ishte shumë i rinë atë kohë dhe këtë të re më ka thënë vetë Skënder Luarasi, domethënë që Arif Gjukleni, domethënë ka qenë në kongres, e ka parë në dokumenta, nuk e di. Kështu që ishte në klubet. Edhe bile nëna ime, kur ikëm në manastiri, që si tash mori vetëm dresat e saj, ajo mori 2 libra që i manim fshehur në shtëpi. Lulet e verës dhe Qerbelan e Naim Frashit të shtypura shumë me ato germa. Nëna lexonte? Ja, lexonte dhe ishte prapë që tregonte se babai ishte më liberal, se nuk ishte e zakonshme që burri të mësonte gruas së re të tij nusës ti, të mësonte një gjuhë të merresh me gjuhën. Ai ja mësoi, nëna lexonte, nuk dinte të shkruante,
vetëm firmën e saj mësoj, po që edhe ato e harrojnim, ka një histori vetën që kur i kërkoja një film. Çfarë bënte kur kërkoni një film? Unë, kur bënim luftën kundër analfabetizmit, ishte ajo perioda, me thënë, unë donte një dokument që do merrte këto në një pension të luftës atje, edhe duhesh ta firmoste. Ajo thoshte, unë nxitoja të shkoja në punë, për fyri, ajo qeshte, jo, thoshte, po unë kam harruar. Thoshte, ua, nëna time që nga analfabete, unë vdekja duke punuar për kundër analfabetizmit. Më thënë, ishte një ashtu në të kaluar. Po, dhe nëna jo vetëm lexonte, po ka lexuar 6 vdiq, 85 vjet kështu. Lexonte libra romane, domethënë. Po i donte me familje, nuk donte të luftës, se kishte vuajtur jashtëzakonisht gjatë luftës, e dua me familje, domethënë shoqërore. Edhe me Monte Cristo, me volumet e tëra, me të tjera, edhe i bante mend ato. Domethënë lexonte shumë, kërkonte tërkohë. Edhe e bekonte babanë për 2 gjëra. I thoshte që më ka lënë pensioni, edhe se blente në një gjë cigare pinte shumë, domethënë, edhe që më mësoj të lexoj. Nga ana tjetër, aq në harmoni kishin jetuar, me që më nxite, kishin jetuar, sa arrinte të thotë që moj vajzë, domethënë, gjeç një burrë si babaj, domethënë si burri tim, domethënë aq kishte shkuar mirë, domethënë nuk donte më shumë. Do rikthehemi përsëri te koha kur ju gjetët një burr, a ishte ai si babai juaj apo jo, por ndalojmë pak tek shkollimi, tek nëna mbretëresh. Mamaja juaj nuk kundërshtonte për faktin që ju doni të shkolloheshit, të shkonit në atë shkollë, edhe financiarisht si ja bënit? Jo, ishte për shumës mos mbulohesh tash shkosh në shkollë të mesme. Natyrisht ajo, se unë shkova 8 vjetë studion në institutin. Unë në librat e tjera kam shkruar në si që më ka dhënë instituti mua, domethënë si person, instituti femror i vajzave, se unë atje në fakt njoha historinë e vendit, të kombit tonë, njoha një botë më të zhvilluar, bile që në klasën e parë të institutit, që nuk ishte aty ku bajti instituti, po ka qenë shkolla në infrashëri, në rrugën e Kavajës, dhe aty kishin ardhur dhe vajzat e rritura, klasa e fundit të shkollës të Dakos, sepse në atë kohë ishte mbyllur. Unë mendoj se edhe ato më dhanë diçka që ishte ndryshe, se unë haja drejt me to, se fitova bursë në Mirash Ivanaj, dhe i njohëm nga afër dhe më bënte përshtypje kultura atyre, në veshje, në bisedime, në trajtimin që bëni mua se më punë, pikërisht në tavolinën e tyre që të haja. Gjithashtu, po atë vit erdhën pedagoge, domethënë profesore, si thonim, 3 gra që kishin studuar jashtë, që dinin gjuhë të huaja. Ishte shoqja e Vasil Andonit, për shembull, është i njohur ky, edhe si i ballit, po si pedagogi në gjimnazit, një Eda Mistura në Shkodra ishte ajo shumë simpatike, dhe ishte se ne kishim dhe zakon se simpatizonim njërën ose tjetrin, edhe për mua ishte e pedagogja më simpatike dhe më e dashur, dhe kam dhe fotografi me ta. Visheshi shumë sportive, shumë me flokë, shumë të shkurtra, shumë moderne, domethënë. Ose ishte një tjetër që na bënden mësimet e natyrës me shumë gjëra që kërkonte ajo, kështu që na bënin çudi. Edhe na bënte përshtypje kjo. Po ata nuk erdhën më në institut, nuk e di. Në institut, ju ishit një vajzë që vëzhgonit apo ishit vajzë e hedhur? Si ishit ju në institut? Jo, unë kam qenë vajzë e qetë, e urtë, domethënë e shoqëruar, po jo e hedhur. Jo e hedhur? Jo, unë do që kisha shoqe, kishim ja 2 shoqe të ngushta njerë, që ishte një rregull kjo, një rregull, domethënë natyrshme.
vajzën e drejtorit të shkollës, papa Kërmeri, papa Krista, që kam një histori të bukur me të si shoqe. Do më thënë se me gjithë ajo nuk u përzije në lëvizjen tonë një revolucionare, s'kishtë të bënte fare, ishte dhe fetare, ishte në Korça. Pastaj, unë partizane, ajo iku u martua me një italian, inxhinier, do më thënë, pa u martua me italian, edhe iku në Perugia. Me gjitha të, ne mbajtë marrëdhënie me të, do më thënë, unë nuk i mbajta në një ashtu, po dhe ajo nuk më mbajti mua. Do më thënë, ishim gjithë një... Mund t'i pyes edhe për diçka tjetër që bën përshtypje në jetën tuaj. Ju keni pasur në atë kohë shoqe dhe keni ruajtur marrëdhëniet edhe me vajza të luftës, edhe me vajza që nuk u morën me luftën, përkundër ishin në krahun tjetër. Ishit një vajzë shumë e pranoni të gjithë, domethënë. Jo, me të tërë, se megjithse unë drejtoja grupit komunist të shkollës, celulën e shkollës të vajzave, por neve kishim edhe në natyrën tonë që për jashta nuk i tregonim. Kjo ishte një gjë shumë e mbyllur tona, sidomos ishte fillimi. Po unë kam pasur shumë si me Nermin Vlorën, që ajo vazhdojti dhe pas e ka ardhur në kohën tonë, pasi ndroi sistemi. Do më thënë, vletra në ajo, ja ajo më thoshte Neçmia, unë kam shëtitur në shumë kontinente, do më thënë ishin, se kishte burin diplomat. Edhe italian ishte. Unë partizane, ajo u martua me një aviator italian. Edhe më ka ardhur në shtëpi edhe bashkë me të shoqin, kur vini në Tiranë. Ajo më thoshte që ne kemi qenë edhe në Amerikën Latine, kishte qenë edhe në Afrikë. Neve kemi pasur shkollë të mirë me profesor të zotë. Institut. E kuptoj, po, në institut. Pastaj jam Meri, po letrën më të bukur që unë e ruaj nga Meri, që më ka dërguar, është se ne me letra nuk komunikonim, po edhe nuk kisha në Tiranë, edhe nuk isha takuar. Ashtu, si pas atyre regullar, nuk isha. Me gjitha të unë, babai i saj, Sotir Papa Krista, ka qenë një profesor i gjuhëve antike, shumë i njohur, edhe ai më vinte gjatë periudhës tonë të pushtetit popullor dhe te unë ankohesh për çdo gjë. Dhe kam trajtuar, e kam nderuar, si thuash. Kur diqa ai tash unë i bëra një kuror të mirë, naturale, me në emër të Merit. Mirë, po, pa pyetur Merin, pa i thënë Meri, ajo motrën këtu e kishte, po megjithatë unë e bëra një gjest të këtill, edhe vajta në varrim. Asaj i thanë pasaj, që kështu, ajo më bën një letër të ngrohtë që unë, të më thënë, është shumë mallëngjyse ato. Kurse shoqja tjetër ishte Naxhie Dume, shoqe lufte, shumë e zhvilluar, të më thënë, me shoqe tjera pasaj ishim... Vajza e Musajukës. Vajzën e Musajukës e kam pasur shkollë. Po, të më thënë, pa jo edhe u sumur, unë shkoja në shtëpi, të më thënë, dhe në fotografi mësusja na merrte mua dhe atë në fillore. Me thënë, unë për notat e mia, se si ashtu, ato se ishte vajza e ministrit. Kështu me Filomena Mosit, ka qenë vajza e Hilmosit. Ajo, kur i vdiq Hilmosit, ke dëgjuar mbase për Hilmosin që ka marrë pjesë edhe në kryenëritjet e veriut këtu e patriot, por u bë dhe ministër i arsimit. Unë kam njohur familjen, nënën, motrën, hyja dilja se ishim edhe me shtëpi shumë afër, bëni një jetë të rregull, të zakonshme. Më ka bërë shumë përshtypje një letër që e kam lexuar tek ribotimi i librit Sikur të isha djalë, letër me pseudonimin Flaka, që ju i dërgoni Takis Tërmillin, vitet 36. Ç'ishte ajo mënyrë të drejtuar i njeriu që ishte bërë librin më të lexuar të kohës, edhe pse ishit nga libra dhe të njohur, po të bën shumë përshtypje mënyra se si ju i drejtoheni, duke i treguar edhe çfarë duhet të thoshte ai, çfarë duhet të bënte ai për gratë dhe vajzat. Çfarë ndodhi? Po, ishte një farë rezultatit të një rrugë aprirja që kisha hyrë unë, lidhur me letërsinë, lidhur me problemin e çlirimit të gruas, të vajzave shqiptare, sepse duke lexuar
Më para, unë isha njohur me një grup grash, 3 veta, ishte Olga Plumbi, Selpigje Ciu edhe Mila Gjokoreci, që ishin në moshë më të rritur, por unë nëpërmjet të motrës së kësaj Selpigjesë, që kisha shoqe klase, që e dinte se unë isha shumë e interesuar në këtë drejtim, më prezantoi dhe unë lidha shumë edhe në krahasim me to, por e mbajta miqësinë edhe më vonë. Neve flisnim për letërsinë, për emancipimin e gruas, se të treja këto shkruanin në gazetën, në revistën Bota. Dhe unë e lexoja Botën. Gjithashtu mund të them se isha një admiruese e Migjenit, e tregimeve dhe poezive të Migjenit, që tërë jetën i kam ndjekur, i recitoj ose i dua. Kështu që isha e prirur në këtë drejtim. Gjithashtu kjo Selpigje Ciu, ndërkohë më kishte prezantuar te Kemal, ose kish folur me Kemal Stafës, ajo ishte e organizuar dhe unë u lidha dhe me Kemalin, dhe prandaj, më thënë, isha u lidha më organizativisht, si thuash, edhe fillova jetën e një revolucionare ose komuniste. Tashi, Akish Tamili nuk ishte komunist, por sidoqoftë ai shkrojti këtë libër që në atë kohë ishte romanet e para dhe është botuar disa herë. Diku lexova, duhet të regjistrojë, një 18 herë është diskutuar. Dhe nuk ishte gjë e thjeshtë që të shkruaje në atë kohë, të vije gishtin edhe, siç e them në letër, në plagës të shoqërisë tonë. Edhe tjetër, mua më zhdukur vete naive, pastaj kur e kam lexuar, që unë isha dhe i thoshe, kam bërë lavdata të mëdha atje, duke bërë, si thuash, komentet e mia, lidhur me ato poetë dhe shkrimtarë të asaj kohë që shkruanin për qiellin dhe për yje, për dashurinë e tjera kështu. Por ama edhe për mua më pëlqen që kam arritur në atë letër, në një moshën 15 vjeçare, të shkruaja që do vi një ditë që vajzat nuk do të ketë nevojë të thonë sikur të isha djalë, por ato vetë do marrin në dorë rrugën e çlirimit të tyre, etj. Dhe kjo ishte si një gjë që edhe ma përmendin, por të më thënë që unë e kam ndjerë në atë moshë. Pastaj me që, si thash, më kishin rekomanduar, ndoshta dhe letra mund t'i vlerësoje, nuk e di, do të thënë, mua më thirrën në takim me Kemal Stafën edhe u takova për herë të parë me Kemal Stafën në verën e 37-s. Edhe ai më ngarkoi me detyra të veçanta për punën time në institut. Do të thënë, nuk them se jam e vetmja, po e një nga ato të parat që u ngarkua për aktivitetin, jo vetëm thjesht letrar ose kështu përparimtar në institut, por për një punë të organizuar komuniste revolucionare. Dhe krijuam disa celula, në çdo klasë kishte nga 2-3 veta, nga ato që unë konsideroja që janë të përshtatshme që të mund të konfidohesh te ata, të mund të flisje për idetë komuniste. Se neve me vajzat flisnim shumë për përparime, se ka qenë instituti ynë një tempull për idetë përparimtare. Si që e treguan shumë shpejt me ardhen e pushtetit. Filmi, ju keni qenë personazh kryesor i filmit Vajzat në kordelet kuqe? Po, unë s'jam personazhi Lule. Kordeleve të kuqe? Jo. Do më thënë, aty nga jeta tonë revolucionare janë marrë episode, do më thënë, të tilla që janë njohur, janë organizuar, edhe nga unë, ndoshta, do më thënë janë. Po unë vetëm nuk kam qenë në të gjitha këto gjëra. Do më thënë, unë më shumë
kam ndër dhe puna kështu ishte atëherë, rekomandohesh që të mos komprometohesh për njerë, domethënë. Po ishin të tjera pastaj që shumë, edhe për shembull Safo Marko, shoqja e Petro Markës, Safo Qela, si i thoshin atëherë, ajo ka qenë e tërbuar, si thuash, në ata, dhe asaj i atribuohen për shembull thyrja e portreteve të Mussolinit, ose shoqet të tjera, kjo Margarita Tutulani, ose më urtë ka qenë Margarita, po më e mbyllur, kurse Ramize Gjebrea ishte e hedhur, dhe ja, Grisja Flamurit e ishin disa shoqe që kanë qenë shumë të hedhur edhe të komprometuara. Ato gati edhe të pa organizuara. E bëni vetë? Nuk ishin komunistët, nuk ishin bëni pjesë në celul. Ato ishin simpatizantë, domethënë, ose këto u bënë se puna tonë, ja, desha këtë të theksoj, të nënvizoj, që në atë periudhën e pushtimit, në vitet e fundit, që kemi qenë në institut, unë të paktën, domethënë, puna tonë, i lam punën, i lam librat, leximet tona, të Marxit, të Engelsit, shkenca dhe feja, lexonin broshurat, ne kishim literaturën tonë, u lanë këto, edhe filluam të merremi me luftën antifashiste nacional shqiptare. Si ja bëri në shtëpi? Dhe filluam me to pasaj dhe këtu vi unë atë që është një kthesë e madhe që ndodhi me luftën nacional shqiptare. Jo, do doja dhja këtë momentin, se Pershën e përballuat në ndihmën e babait, po me nënën si ja bë të përballonit faktin që ju ishit komuniste, ishit e organizuar, si e treguat në shtëpi këtë? Ishte një problem që atëre kishte një konspiracion të tillë që nuk njishim edhe vetër ne komunistët me njëre. Unë vëllai tim ishte komunist. Ishte më i vogël, 2 vjeç më i vogël. Dhe është qeshaka për ta thënë, po ishte edhe e bukur dhe ashtu që edhe unë dhe ai kishim një broshurë të caktuar neve, domethënë për komunizmin. Edhe unë timen e kisha futur në këmbët e krevatit të hekurt. Rrotullohet e fshija aty. Duke punuar në shtëpi, kisha ngritur minderin e shtëpisë, gjej një të tillë. Kishte fshehur aty. E se, si, po unë e kisha futur aty. Kam vajtur ta kontrolloj është apo s'është. E gjej, edhe aty mora vesh që vëllai tim ishte komunist. Në gjimnas, ka qenë bashkë me Piro Kontin, Alqi Kontin, edhe nga të parë 3, si nga që vinin nga organizata ere, që u futën në parti. Po nëna se e mori vesh për ju 2? Kurse nëna tashi, natyrisht ajo ishte mësuar me disa shoqe që i njihte. Fikret Sanxhaktarin ose Sheun, Drita Kosturin, ato ishin shoqet hynin e dilnin në shtëpi. Domethënë, me të pushonim në mes të shkollës, dronim mësimet, domethënë i njihte shoqet. Kurse në një kohë, unë isha, kur Kemal Stafa u burgos, unë mora lidhje me Mihal Durin, punëtor e tjerë. 13 historia atia. Dhe ai më dërgonte një letër me motrën e tij. Edhe caktonte që për disa aktivitete, domethënë ose kur do bëheshin mbledhjet, ai shkruante. Domethënë, edhe i binte Oli, i thoshin Olimpia asaj. Nëna nuk e njihte atë. Edhe e dinte që s'është e shkollës. Kështu që ajo filloi të dyshoj, letrat unë i futja në një sirtar të shkollës që kisha mbi tavolinë, sa kishim marrë dhe tavolinë, se s'kishim edhe tavolinë krevat, por na i kishë prurë. Nëjse djali që zajtë të janë gjëra, në 36 kanë ndodhur dhe këto. Qovë dhe elektriku që u fytë në shpi, edhe që ledoja pasaj shumë. Ish me lampë, me bajguri. Edhe ajo e kishtë hapur sirtarin, edhe me që ndinte të lexonte, po ishte me dorë shkrim, mirë po ishte si dhe qoftë në i gerë me kuptoj të mësor, edhe dyshojti, për një letër dashurie, domethënë,
Edhe ajo e ki zakon më zjonte në mëngjes 2 herë, 3 herë, se unë mezi lexoja gjerë në 2 të natës, edhe ajo mezi më ngrinte, vinte shotë, të thash, të tretë më thashë unë së vima, e dija unë, brape pa hëngër mëngjes drejte në shkollë unë ashtu. Kur të ditë më la të flë, i kom ngrite, nëna pse më le? Hajde ullu këtu, tha, ullu të anës vatrës, tha qa, ke filluar t'i këshu. Atëherë detirova, ti them nënës, nëna neve punojmë këshu, unë jam komuniste, kemi grup komuniste. Tha nëna, si doli tjetër gjë kjo, tha, po neve si jemi marrë kur me politikë, nëna pavarësisht që ke marrë me politikë dhe daja e saj, nëna e saj, prishte përcilte ato komitët, si thuash, se edhe ishin vrarë të dy, dajat e nënës, do më thënë, u vranë si qeshit topullit. Do më thënë, natën si baje qeshit topullit. Ajo kishte frikë. Sepse vranë. Edhe, thoshe, kurse kishin legjur dorë në politikat, tjetër na doli kjo me politikë. Kjo është më keq. Edhe nëna u bërë shoqja time, brezit e lufta, jo vetëm vetë, po bërë kurriere Komitetit Qendror, shkonte në Elbasan, natyrisht e ishte interesuar se vllain tim e qonë, ose u bëj legal më përpara se sa unë. Ishte bërë edhe antar partije, dhe partije i qonte njerëzit ku duesh, edhe shkoj me rinin e Elbasanit. E nëna bënte një rrugë 2 funë. Edhe shtëpia tonë, me gjithë se kishim të 2 ilegal, ishte në bazë e 3 kurrierëve të Vlorës, të Korçës, edhe të Elbasanit, me emra caktuar të që i njohim, që 1-2 nga ato u vra, që vinin, i dorëzonin letë dhe nënën i qonte në bazët që dinte në Tiranë. U bë antar e Këshillit të Lagjës, u internua babai nëna me vendim. Ashtu përveç unë, u bërë tjetër kjo, 13 po që nuk më arrestuan dorë. Do doja ndalonim një moment tek njoja me Enver Hoxhën. Si erdhi njoja me Enver Hoxhën edhe si erdhi poja për Enver Hoxhën, apo si ndodhi në kohë lufte, dashuri në kohë lufte? 2 javë, pasi u themelua Partia Komuniste, u thirrë mbledhja për themelimin e organizatës së rinisë komuniste dhe të rinisë antifashiste. Për këtë isha ftuar dhe unë, dhe në 23 nëntor të 41 shkova në mbledhje që ishte caktuar në shtëpinë e bie Bokshit. Në Tiranë është nga rruga fundit trenit, Kodra Kuqe. Dhe unë isha e vetmja vajzë në 20 delegatët e kësaj mbledhje, që ishin përfaqësues të 3 grupeve që morën pjesë në bashkimin e komunistëve, dhe unë përfaqësoja grupin e Shkodrës, edhe të tjerët gjithashtu. Isha, si thash, e vetmja dhe më e reja mes delegatëve. Në mbrëmje, kur neve të tërë ishim prezent, erdhi Enver Hoxha me gjithë Kemal Shtafën. Ky erdhi si i deleguar i Komitetit Qendror Provizor të partisë, edhe Kemali erdhi gjithashtu si i Komitetit Qendror, por që ishte ngarkuar me rinin. Enveri aty, Kemali një në fillim e prezantoi Enverin, jo me emrin e tij, por si Taras, me pseudonimin e Tarasit, dhe pas kësaj Enveri, domethënë, ira rrotull, si thuash, tryezës, kur neve ishim mbledhur, toku duart me çdo njeri, kishë në mes të tyre që Enveri i njihte vetë se kishin qenë dhe studentë në liseun e Korçës, përveç të grupit të tij, sigurisht. Por kur erdhi te unë, pastaj Kemali i tha, kjo është shoqja delikate, tha, që të kam folur. Edhe pseudonimi delikate për mua kishte një histori që ma kishë bërë vetë Kemali, sepse unë në grupin komunist isha si ato vajzat e urta këshu,
jo ekspansive, si që ishte për shembull drita Kosturit, që edhe kordelet kuqe vinte dilte ashtu. Edhe prandaj edhe si pamje unë isha atëherë jashtëzakonisht e imët, kur i thonë. Do me thënë, Enveri më njihte mua, e dinte, sepse ishin prezentuar kuadrot që do të futeshin në parti. Edhe unë para kësaj bile bëm organizatën e partisë të shoqeve, që erdhi dikush tjetër tuk Jakova për shembull, që shpjegoi se çu vendos në mbledhjen themeluese. Prandaj unë edhe çështjet që do të rriheshin aty, unë isha në DNI, se ishte mbledhja e parë pas një jave. Dënimi që u bë grupeve, punës së grupeve, detyrat e edhe që ekziston, ajo është edhe në arkiv, edhe përshëndeti mbledhja. Pastaj, tash në qoftë se këtu, unë kam shkruar në libër, për shtypjen që më bëri ky kontakti i parë. Çfarë menduat vërtet për të? Çfarë menduat ju kur e pat? E mendua, gjeja, të them sinqerisht, domethënë, më pëlqeu njerë si pamje. Ishte, domethënë, qoftë në statura, domethënë, kishte një pamje të hishme, të një... Pastaj unë u gëzova shumë, ndjeva një kënaqësi të veçantë që ne pas kemi një udhëheqës, domethënë, të pjekur, se domethënë u duk në gjithë punën edhe që u zhvillua aty, që e njoha për herë të parë. Domethënë të zhvilluar, të kulturuar. Po asgjë personale? Jo, asë nuk, të them drejtë, prandaj, asë nuk më shkonte në mend jo atëherë, për shumë kohë, sepse unë, jo vetëm që kisha vendosur, kështu me përbrenda që unë nuk do të angazhohesha, si thuash, me një dashuri, ose aq më shumë që të martohesha gjatë luftës. Sepse e para unë nuk isha vendosur akoma të zgjedh shokun tim. Akoma kisha një dashuri platonike, ose ndërimet të mia, romantike, edhe nuk doja të vendos shpejt. Pastaj aq më shumë në luftë, unë mendoja që lufta është luftë. Domethënë, unë po të vritet ai që unë do zgjedh, unë s'do martohem të rjetën. Domethënë, e kisha pikë vendosur. Se kjo është ideja juaj për dashurinë. Ishte koncepti tim për dashurinë dhe për jetën bashkëshortore. Kështu që unë në kjo pikpamje ishte. Pastaj mua as më shkonte në mend që të pyes që është i martuar, ai pa martuar, se ne kishim një diferencë që pastaj e kuptova sa ishte 13 vjeç, domethënë. Edhe kështu që vetëm isha kënaqur që ne pas kemi një udhëheqës të tillë. Kjo është, si thua, në këtë mbledhjen e parë. Tash neve është tjetër gjë që unë ashtu e kisha parë dhe në demonstratën që u bën në tetor, më parë, po ishte që pas nga lartë dhe mësove, edhe aty pyeta. Pastaj edhe nuk ishim njohur se unë isha në grupin e Shkodrës, ai ishte në grupin e Kosh. Mund të pyes diçka? Çfarë e bënte të ndryshëm Enver Hoxhën nga Qemal Stafa, nga Mihal Duri, nga njerëz të tjerë që drejtonin atë kohë, kishin pozicione drejtuese? Çfarë kishte ndryshe ai për syrin e një vajze që shikonte si udhëheqës partie dhe kaq? Po, me Qemalin, mund të thuash ajo që ndryshonte ishte mosha. Qemali ishte 19-20 vjet, e ishte, domethënë 30 e ca, domethënë. Kështu që ishte mosha. Kurse si inteligjencë, si kulturë, natyrisht, ky kishte një shumë, vite më shumë, edhe vende më shumë, kishte qenë në Francë, kurse Qemali, domethënë, ishte akoma një gjimnazist, edhe kish filluar, domethënë, shkonte edhe në vitet e fundit në Firenze. Domethënë, ishte njeri pastaj që lexonte shumë vetë. Natyrat ishin, që të mos hymë dhe në gjëra tjera, kishim natyra pak të ndryshme. Qemali ishte më i hedhur, ekspansiv, i qeshur, me shakara, me kështu. Enveri ishte një tjetër më i përqendruar, më ashtu, po, domethënë hante dhe shaka dhe shoqëri ja kanë shumë. U bë një miqësi shumë e bukur me Qemalin. Kurse me Mihalin, që Mihali në udhëheqjen kryesore, nuk po jam me misë, me këto,
makar dhe gjithë ato që ishin punëtorë, ndryshimi i mas, me Korçizozën që ju bë krahas, si thuash, ai ishte krejt punëtor, që ishte tenekërgji, domethënë nga jeta kulturuar, ai jo vetëm snifte, por edhe sikur ishte e dinte sikur këto janë gjëra të borgjezisë dhe prandaj ishte gdha, kur i thonë. Kishte ndryshim të madh. Tjetër që me shoku shkonte mirë, pastaj tretonte mirë, gjërë në fund bile si tepër për disa gjëra që i durojti, si thuash. Do me thënë, Enver Hoxha ishte njeriu që ju mund ta shikonit, mund ta donit, mund ishte dashuria e jetës tuaj, në të gjitha mënyrat se si e Unë akoma nuk isha vendosur. Do me thënë, gjithnjë e pash kështu. Gjersa ai, jo vetëm në fillim, por do me thëmë pasaj e të regoj ti, ja të vi pasaj se si u zhvillua kjo. E të regoj, të vi se kjo fillova dhe unë të mendohem, do me thëmë. Kur nisë të mendojit? Kur nisë të mendojit? Ja të them të ashtë. Shiko që ndodhi ajo vendimtare, të ashtë jo vetëm lufta që thash në bashkoj, se e thoshte veri dhe e ka shuar shumë herë, bile në mënyrë të tepruar, që neve lufta në lidhi, lufta në... Edhe është e vërtet, se për ndryshe ne s'kishtë sepse ai në Gjirokastra ose në Korç, edhe unë në Tirana, unë një vajzë tjetër, një natyrë tjetër e tjera të. Kurse lufta. Mirë, po ajo që në lidhe ne ishte rasti ilegalitetit pastaj tim. Si ndodhi kjo? Në 12 prill të 42 u bë demonstrata para themelimit partisë, lidhur një datë të fashizmit, si të dhe që bënin ata. Po neve pasaj ishte një nga demonstratat më të mëdha, më të organizuara, edhe që u gjakosën njerëzit ndërta dhe vllajt tim u arrestua, u gjakosën, doli gjakosur, prandaj unë ndoshta dhe na kjo gjë, se u interesova pastaj për vllan, kisha rënë më në sy. Dhe prandaj në orë, se kjo u bë në 8. Në 12 prill erdhën të më arrestonin në shtëpi. Erdhi një milic. Dhe thënë, kur e pam në milicin, doli djali xhaxhait tim, që kisha si vlla, se kishë rritur në ato jetimet, xhaxhait madh. Ai tha, kam arrestuar. Ajo tha, nuk është këtu, tha. Po ti zuri ti bëj propagandë, si është e mundur të ti, se fliste shqipi, ishte shqiptar. Të thënë, do arrestosh një motrën tënde tjerë. Po në dhomë brënda isha, në fakt isha brënda, po ishte u bë një alarm dhe panik i madh, sepse sot nuk mund të realizosh, por lufta bëri shumë gjëra. Unë kisha në shtëpi, më kishin pru në shtëpi një murgesh, që kishte ikur në ajo konventi se në Tirana, që kishin këtu një ashtu të tyre, si antifashiste gjëja. Do me thënë, ajo katolike, ne komunistë, muslimanë, po gjoja në... Ndoshta ajo ishte mërzitur dhe nga jeta e një murgeshe. Por mua në atë moment ashtë i merem, unë nuk po meresha me vetën time, po meresha me atë. Edhe shpejt jepsha urdhra të prera, nënës, viqe gjiri fusanin e veshën si nënën, do më thënë, dhe asa i thash, mos u di e ti je shurdh, do më thënë, shurdh me mes. Sa bërë këshu, se unë për vetën do t'ikja, mirë po, a i Skënderi e bindi atë, dhe në fakt si që më shuam në më vonë, a i ishte njeriu tonë që këshim futur në medici, se bësh kjo gjë, që informohesh, ishte informuar që mua do më vinë të më arrestojnë, dhe a i erdi me kohë bëri si kur ashtu mirë, tha unë do vi më vonë. Nërkohë unë ika dhe kjo takton ditën, datën, që unë ndava në familja dhe fillova jetën ilegale. Prita diku në një shkollat e një kushëri, gjersa erdi darka, orari që unë mund të puteshe në atë shpinë bazë ku do për zhvillosh, mbledhja që thash, mbledhja e rinis. Dhe, jo, ishte po në atë shpi të bije vokshit. Tashi ishte
tjetër mbledhje ishte mbledhja që është quajtur e konsultës aktivit të vendit. Domethënë, pasi u bën konferencat në të gjitha, mos zgjatem, po në të gjitha qarqet, u mblodhën sekretarët politike dhe organizativ të qarqeve në këtë mbledhje në Tiranë. Dhe Enveri, si i Tiranës, sekretari i Tiranës, ishte organizatori i mbledhjes gjatë gjithë kohën, si më drejtuesi në ato. Dhe gjatë kësaj kohe tash, unë nuk po hyj se çu tha në konferencë, pse u mblodh ajo konferencë e tjera, por domethënë qellojti që kur do të mbyllesh mbledhja, pasi nëse këtu është në mes që u ndërprej, për s'ka rëndësi kjo, tash në hollësira, Enveri si zot i shtëpi i ndau njerëzit, ikën dal nga dal me radhë, domethënë që shkuan. Edhe beta vetëm, natyrisht më kishte qelluar dhe në raste tjera, që unë si vajzë, si grua, bashkë me zonjën e shtëpisë, mbeteshim në fund që të lanim dhomën, që ta vinim në gjendje që në qoftë se do kish kontroll, mos kuptohesh që aty ishte bërë disa mbledhje, një mbledhje e gjerë. Kështu që unë u përvesha dhe me gjunjët për dhe të laj drasat me forcë, me forcë, edhe bija më shtinte ujë, kurse Enveri rinte në derë, mbështetur aty duke vëzhguar, edhe aty u bënte filloi një debat. Kjo ka vendin kryesor kur thosh këto momente, domethënë si një debat natyrisht me shaka, po e thoshe po ditë ke të lashtit, po jam dibrane, thash unë. Domethënë po ju keni ujë shumë, Gjirokastra s'ka ujë fare dhe është më e pastër se thoshte, ishte e njohur. Kështu që një nga çmime të këtilla dhe pastaj kur mbaruam punë, beta unë tash më pa të hutuar, ti ku do shkosh tash? Se nuk mund të kthehesha në shtëpi, më fillonte nata i legalitetit. Atëherë, e thash unë nuk di, po s'ke daj teze, domethënë diku, jo, nuk kam njeri në këto, po të kushërit të tjerë, të në një ashtu s'kam si shkoj unë, se e para më pranon, e dyta, po të çuditet se si shkova, është një gjëra. Hajde me mua, tha. Edhe kish me bicikletë, shkojmë në një shtëpi që kam unë, në një bazë time. Edhe më kërkoj të hipja në bicikletë. Po unë në atë kohë vishesha se neve edhe trukoheshim si ilegal. Domethënë, me kapele, disa me herë me kapele, me turba, me gjyslyke të zeza, edhe ai thoshte, hajde hype, ai ishte vetë si punëtor, domethënë me sa tela, varën, supe, kështu e tjera, hipte. Mua më vite për të që si do hipun, e para si do hipja në bicikletë, domethënë se kisha provuar në njerë, kështu për para, dhe unë si signorina thosha, qa dua me ty, domethënë, si do hip këtu tha se s'kemi kohë se po erët, domethënë ishte ora e ndalim qarkullimit, domethënë, edhe kështu desha, hipa në ndënja me një anë të bicikletës për para, shkon në një shtëpi, që është historike për neve, për gjithë jetën tonë në tash, në afër shkollës Qemal Stafa, mund i thonë të centrali elektrike i Tiranës, kish përballë shkollën Qemal Stafa, ose tashti, ajo është prishur, se unë shkova ta shoh pas lirimit, por ishte prishur më vonë, edhe janë ndërtuar ambasadat, që është ajo rruga e ambasadave. Shtëpia e kujt ishte? Ajo ishte një shtëpi e çuditshme që ishte vetëm s'kish obor, nga rruga hyesh direkt në Hayat, kur i thonë, edhe 2 dhoma vetëm. Kjo ishte shtëpia e një miku të Enverit, Surja Selfos, që e kish marrë për të fejuarën e vet, bibika që quhesh, sepse me vëllezërit ai ishte prishur, në që ata s'mund të pranonin të fejuar, se s'ishin martuar akoma, kështu që atë bashkëjetonin në atë shtëpi. Edhe ajo shtëpi nuk njesh nga asnjëri dhe ai e kishte bërë dhe si bazët e Enverit, bazë rezervuar që aty nuk bëshin as mbledhje, nuk shkonte asnjëri hyre dil si që ishin dhe shumë baza, po njesh vetëm nga Gogo Nushi, nga nipi e Enverit Luan Omari dhe e treta isha unë. Kështu që
Atë natë unë e kalova aty, qeta me këtë bibikën, me veri kishin dhomën tjetër, po jo me krevate, kishin divane me qulle, me shtu. Tash ky takimi i parë ishte që ashtu edhe e mberi, pastaj kërkonte që unë mund të shkoja bile edhe mund të më ngarkoni mua i qoja në një informacion, por edhe vetë qëllojti që i pëlqente që të shkoja, ose edhe mua më pëlqente, ose qëllonte. U vëra Kemal Shtafa për shumë. Edhe për mua ishte sekretari kryesor dhe një nga udhëheqësit që unë e doja, respektoja, edukatori tim i parë, edhe u mërzita shumë, s'dija ku të shkoja, edhe thash, shkova kështu. To janë edhe në takimet që bëj. Ai ishte natyrisht shumë i mërzitur, ndeje më gjerë në mbrëmje vonë, duke folur për Kemalin, si e njohja unë, si e njihte ai, u mundua të më ngrërë mua dhe një çik në moral, se unë isha më e re dhe ishin ato vrasjet ose humbjet e para që pastaj më vonë mi stua këto, po erdhën në darkë edhe zotë e shtëpisë se ishin për jashtë, treguan çfarë po ndodhte, si thua nga kjo. Kështu është ky momenti i parë, pastaj kanë ndodhur raste të tjera që. Por kur pa që unë bëja sikur s'kuptoja, se unë po kuptoja që ai diçka gëzohesh kur shkoja e tjera. Ose bënte edhe se filluan dhe 2 shtëpi të tjera, 2 gra shtëpi, Klakatmira, nëna e Gogonushit, që shkonte shpesh, edhe ajo ishte një shtëpi kështu e veri, që nuk binte në sy, hynin e dilnin kushërita, ato ishin vëllezër shumë. Dhe i thosh se e verë kur më shikonte mua, i shikonte që i gëzosh, dhe e verë që këti shoqe, valide shoqe, thoshe, me të qeshur. Ose adivije nëna e Zeqia Kollit, edhe ajo ka qenë bazë shumë e rëndësishme, ajo Dibrane. Ajo, jo vetëm, mase nuk vuri re në një gjë, po ajo më donte shumë, o pregatisti, që i bën kështu, i bën e përkëdhel shumë. E po, ajo ndoshta edhe dëshironte një gjë të tillë, që të ndodhte, si thuash. Kështu që një ditë, kur e veri mendoj se kjo s'marr ka vesh, ose s'bën sikur s'di, edhe ndodhi që ishi verë, një ditë verë, tha unë do flë një qikë do shtrijem në ora 5 më zgjo, edhe vajta në ora 5, ai nuk ish fjetur në fakt, e rinte kështu, kish menduar, a kish për të marrë vendimin e tia, dhe më bëri vendimin atë propozimin për martesë. Po propozim më prozaike që bëri e mberi unë nuk e kisha menduar kur, sa i akoma pa më thënë se të dua, dhe më thënë shprehimisht kështu, a i më tha atje tek po bëja unë kafe, do një dhe ti një kafe, jo s'dua, më bëj një kafe dhe unë po bëja me shpin nga i, se aty në dhomë, me një kabineto të vogël, po i bëja kafe, tha, unë dua sa të martohem, unë dua të martohem, tha me ty. Dhe më thënë, unë ngriva, beta aty. Mirë për e zgjata si thosh, po tha, të shi supë po bën tjeti. Edhe mora e qova qeshë, pasaj mora me shaka. Mirë po unë isha e turpruara, e skuqura, kush e di, po ullu këtu se nuk të hatha. Do me thënë, bëri që të më shkrifëron të mua një qik, i thash unë me kokë ullur, thash unë, po unë nuk martohem gjatë luftës. Do me thënë ato që thash, konceptin tim që kisha. Po kush thash që do martohem, i tha. Do me thënë, po neve të shfaqim lidhe të në qofë ti. Po me ndohu mirë, se më ka thënë dhe këta, ma qenë në fillim. Me ndohu mirë, se kemi diferencë, mosha ti ere, unë jam. Por unë nuk mund të azjas shumë, i tha, se edhe aneja tha, e do, tha, jam djali vetëm, tha unë, me një fjalë dua të martohen. Duhet të lisën edhe kam vendosur. Nise unë nuk i përgjegja në atë kohë, dhe me thënë, dalë do me ndohë, shkojti në një muaj e ca kështu, dhe pastaj i thash që vendosë. Diga e mendime, ideve time u thyje, thash unë. E po mirë, do me thënë, shfaqim ashtu.
në fundi i qershorit të 42. Do me thënë, 22 qershori 42 në një farë mënyrë është edhe martesa juaj, jo zyrtare. Jo, nuk do ta quaja martesë, bile nuk më pëlqen ta quaja as fejesë, por u quajt edhe fejesë nga familjet e këto, sepse ishe si për të zyrtarizuar lidhjen tonë. Kurse ne vendosëm, unë kërkova që ta mbajmë të fshetë këtë. Bura si kush, jo, tha Enveri, tha. Para njerë duhet disa shokëve të mi të ngushtë, unë do t'u a them. Ishe si një legjitimim i kësaj lidhje. Edhe gjithashtu, tha, unë do lemëroj familjes, ato kënaqet aneja, sidomos, tha, edhe familjes tënde. Kështu që unë u prezentova me anen edhe me motrat, shkova një ditë e takova, dhe nëna time shkoj në një bazë, takoj Enverin, dhe në fund beti shumë e kënaqur nga dhëndri, edhe me të vërtet pastaj ju kujtua që ajo që më ndodhi disa kohë në fillim të ilegalitetit, kur nëna vinte, kur u vra Qemali për shumë, vinte duke qarë se e njiste, domethënë si do bëni, kështu keni marrë përsipër, po na vriten këto djentë, domethënë të paktën tha të kishe në një shok që të mbronte. Unë si duket buzëqesha. Dhe ajo me njëherë kapi dhe tha, ke tha ndonjë, tha? Po thash, po e kam, thash me të qeshur, bile është hoqë, thash unë. Ri, tha, mos u talë me mua. Edhe kështu që pastaj kur e shef, thash unë, dhe ishte mirë u kënaqë në nëte. Kështu unë i thash gjithashtu, ja, 3-4 shoqeve të mia të ngushta, të më thënë, po vetëm këto e dinin dhe problemi madh pastaj ishte që vërtet neve u lidhëm, po ishte shumë e vështirë dashuria në kohën e luftës. Do më thënë, sepse nuk mund të shkonim të njëri tjetri vazhdimisht, sepse ishim njëherë të ngarkuar me aktivitetet tona secili. Pastaj nuk mund të shkoje në përshpitet botës edhe do më thënë mos të silleshe si dy të dashuruar ose burrë grua. Kështu që jo vetëm, po nuk mund të bëj edhe pa kujdesi të komprometoje lëvizjet, gjëra që kanë ngjarë nga ndonjë tjetër, që duke qenë të eksplozuar vetë, kanë eksplozuar dhe bazën. Edhe është bërë rrethimi asaj baze dhe janë bërë shok pastaj. Kështu që marrëdhënia juaj ishte më shumë një marrëdhënie letërkëmbimi se sa takimesh? Çfarë marrëdhënie ishte juaj në luftë? Tash takimet ishin të kësaj natyre, për shembull, ne takoshim njerë në të gjitha mbledhjet që kishim të përbashkëta. Qoftë këtu brenda. Nuk jetonit bashkë në një shtëpi? Nuk kemi jetuar bashkë. Neve kemi, për shembull, te motra e Enverit, që nuk ishte mbledhje, domethënë që shkonim shumë te motra e madhe e Enverit, domethënë ne rinim bashkë, domethënë pastaj flinim, se edhe motra e Enverit nuk e mendonte, nuk ishim martuar kur i thon unë flija në një dhomë tjetër, por rinim tërkohë duke biseduar, duke ndonjër bashkë, si thua. Në shtëpitë e tjera nuk rrihet kështu, domethënë se do bie në sy, domethënë. Se shiko, vërtet dashuria lejohesh gjatë luftës, edhe ishte fare natyshme, dhe nuk ndodhi kot që pas çlirimit do të kenë një bum martesës, sepse gjithë ato të dashuruar gjatë luftës u martuan dhe lindën familje. Kjo është e njohur historikisht edhe me statistikë. Por gjatë luftës ato dashuroheshin, po ai kur ishte sumur edhe ishte natyshme, i shërbente të plagosurit ose shërbeni njëri tjetrit, edhe motra i thoshte, domethënë, por ama duhet të ishte për partizanët dhe ilegalet, jo për ata që ishin legal, domethënë për këto që ishin të organizuar, nuk mund të martoheshin. Domethënë, ose duhet të iknin, ose duhet nuk lejohet martesa. Martesa ishte komprometim edhe ashtu edhe na kanë akuzuar. Kanë ngjarë në një rast në një komprometim ashtu pa dashur, po nuk lejohet.
Kurse tash shkojnë në Pezë, në Labinot, në Përmet, në Berat, domethënë, ku kemi që në Helmës, gjitha me ditë të tëra, shkonim, takoheshim, po, domethënë, këto janë takimet, nuk mund. Kishi kohë që mund të rije 2-3 ditë, janë Përmet, mbledhje e organizuar dhe as mund të takoheshe, domethënë, bile. Jo, vetëm, por raste tjera dhe mund. Prandaj, gjatë kësaj kohë ka qenë një periudhë e letrave, korrespondenta, letër këmbimi ynë, ka qenë mjeti ose mënyra se si ne njohëm, jo vetëm që u lidhëm, kështu komunikonim, po që u njohim njëri tjetrin. Gjatë luftës, unë kam pasur 13 letra nga Enveri, edhe unë po thoj kaq ose ndoshta edhe më shumë, po letrat e mia nuk u gjendën, sepse në një moment të operacionit të Dimrit, ata bashkë me dokumentet e tjera se ku i futën në dhe dhe nuk u gjetën më, ose kurse kishin mbetur vetëm 1-2 që nuk ishin dorëzuar në një arkive dhe i kam gjetur në arkiv, mi ka dhënë arkivi më vonë. Kurse ata unë i kam ruajtur në kushte shumë të vështira, për shembull në drasat në shtëpisë të Farijes, ku mbi to flinte në dyshek, se as atëherë s'kishin krevate, domethënë Luani me gjithë të vëllan, edhe kështu i ruajta unë ato letra. Unë i mburesha se të kam quar letra, domethënë ai mburesh se ti, domethënë nuk më ke shkruaj të letra. Nese, domethënë bënim dhe shaka. Një nga letra e luftës që më ka bërë shumë përshtypje është letra kur flitet për çlirimin e Tiranës. Mënyra se si ju i shkruani Enver Hoxhës për frikën tuaj se mos Tirana... Nuk ishte përgatitur, po. Nuk ishte përgatitur, dhe mënyra qartësia e Enver Hoxhës në mënyrën se si do sulmoj Tirana, si do çliroj, si do merrej Tirana. Një letër mes dy dashurorëve që në fakt flasin për një operacion. Ashtu ndodhi, tash pse ndodhi kështu? Tash në përgjithësi Enveri në letë duke marrë parasysh moshën, unë në fillim, një vajzë 20 vjeçare, i kërkoja letra më shpesh, më të gjata, edhe letra intime, dashurie. Domethënë, sa ai në një moment, ose nuk shkruante fare, po domethënë shkruante letra jo për punën, jo bile edhe me kritika. Domethënë, jo shtypi që janë ato psimite që nxini, se punonim Tiranë, neve nxinëm revista, ato buletinin e ditët, e të tjera, ose për raste tjera kështu. Por, nga ana tjetër, unë për atë letrën që thua ti, duke parë, ai më shkon, po, këtë desha të dhe, që mo i verë, thoj, kam në letra të thashë, po, unë nuk jam kolegjen, domethënë nuk jam gjimnazist, domethënë ti duhet të më kuptosh, po dhe i pasaj më kuptonte, po, edhe u boj gjimnazist edhe më keq edhe më vonë bile, ti e di. Kështu që edhe unë pastaj duke marrë parasysh ama kështu duhet, domethënë, unë fillova të shkruaj seriozisht. Dhe tash të them të drejtën, ajo letra që ai bënte Tiranës, se si të lirohet, çlirohet Tirana, se kishte kapituluar mundësia çlirimit Tiranës, se mund të zbarkojnë aleatët dhe kishte ardhur në Pezë. Kurse unë tash nga ana time, jo si e qarkorit, por domethënë i bëja letër tjetër. Domethënë dhe i shpjegoja që një Tirana po zien, se vërtet priste një ashtu, por njësitë tona guerile nuk janë në gjendje për ndihmë, mos u llogarisnin shumë ndihmë për forcat ushtarake partizane që do të futeshin. Edhe është një letër që unë i shkruaj, si thuash, ka qenë në atë moshë jam unë, një komandante të përgjithshëm, se nuk ishte personale, ishte ashtu, komandante të përgjithshëm të shtabit. Tash Enveri natyrisht se një ditë më para më kishte bërë një kritik shumë të rëndë mua, se ishte lidhur me mukjen kjo, sepse nuk morët pjesë, pse më atë gabime që unë s'kisha pjesë në këtë mes, por nese, edhe unë u dëshpërova shumë, edhe ai në një pjesë të letës më
ngushullon mua me fjalët më të ashtu, pse e ke marrë kaq keq e tjera, kush të do të kritikon e tjera, kush të kritikon të do, domethënë, por me njërë pasaj, po në atletë shkuar tash i fillojmë nga druri. Këtë mënyrë kishte, domethënë, nuk të lidhë. Domethënë ti tregosh shumë disfatiste, domethënë, po në fakt ajo nuk u bë. Po, jo s'u se kështu kisha thënë unë, po rrethanat erdhën tilla, ato nuk zbashkuan e tjera. Domethënë, letrat fillon të bëhen më serioze. Pastaj dhe një raport që më kërkoi se mbi gjendjen e organizatës, bile edhe mbi një ashtu qa mendimi kishe, ati i pëlqeu aq shumë, s'kam parë raport ashtu, ti paske qënke në gjendje të bësh raporte, më bëri sa lavdërimi. Po, njëkohësisht, unë me vrasjen e Miss Omanes, si ishte sekretar organizativ, u caktova atë dhe interim, po, domethënë në një formë, sekretare organizative pranë në Kospiros. Domethënë, por e veri, me njerë do më shkruan se ma komunikon të këto që ke dhe më jep të porosi se si të jem në këtë nivel, po mos të rritet mendja. Domethënë me njerë atë, kështu që a i kaloj të një rol gjatë luftës për mua, se ishim dhe lartë, po mendote që kjo është e re, mos i rritet mendja që do bëhet gruaja time, ose do jetë gruaja time, kështu që e ka përdorë këtë, por pas luftës pasaj. Po në fakt. Kretë, ndryshe, edhe unë ju rritë mendja? U rrita, u poqa dhe unë. Juve ju rritë mendja? E kishit të ndjesin që unë jam gruaja ka bërë mua shumë të përmbajtur, shumë të tërhequr. Që një gruaja e njeriut më të rëndësishme të vendet? Pse? Po se nuk doja të bija në sy. Edhe kjo në janë, edhe unë këtë koncept kisha për veten time, këtë natyrë pastaj, po dhe kjo është respektuar pastaj në shokët. Ju bët gruaja e ti, zyrtarisht martesa është bërë në Hotel Dajti. Kjo është në 45-ën, në janar të 45-ës. Filluat jetonit bashk, që nga kjo ditë. U bët gruaja e Enver Hoxhës dhe jetuat bashk gjithë ditët dhe vitet e më pastajmet ati. I mbledhim dot në një ditë kujtimi të gjitha? Në fakt, tasëm nuk u bë. Bile edhe në shtypin e huaj është shkruetur që pritja që u dha në Hotel Dajti me rastin e festave të çlirimit të vendet dhe ardhjen e qeverisë në Tiranë, është herë e parë që unë Enveri mori në krah edhe u shpall, si thuash, si gruaja e tia, por edhe kanë shkruar që kjo pritje që dasma e Enverit. Ajo nuk që për dasmën të Enverit. Në fakt, Enveri refuzoi të bëhet dasmë, aneja donte të bënte edhe motat, kishin planifikuar të bënin dasmë, por Enveri atyre u tha, jo, tha, neve nuk mund të bëjmë dasëm, se akoma kemi dhimbjen e shokëve që kemi lënë në luftë, tha, nuk në bën zemra për dasëm. Kështu që ai nuk bëri gjë, po këta nuk hoqën dorë nga disa rrite që ka zakon populli ynë, prandaj vendosën që të më marrin si nuse, i kërkuanin Enverit makinën, edhe ai nuk u dha makinën, edhe këta morën një landon, si thuhet, një pajton të rjepur, edhe me një kalë, domethënë si të ngordhur me kokë ulur edhe me kocka jashtë, edhe erdhën të më marrin në shtëpinë time. Nusa ishte veshur me një xhaketë partizane, edhe u bën ato ceremonit në mes krushve, edhe më dërguar në shtëpinë e Enverit, që sa i kishim organizuar për të banuar. Në fakt Enveri nuk ishte fare në shtëpi që të priste, dhe për neve ta marrish, ishte një rrit artificial, se neve në fakt ishim martuar, edhe nuk ishte nevojshme që të bësh, po si do qoftë të bën shkëmbyer dhe ca dhurata për nusen edhe në mes krushqve. Edhe kështu që
dasëm nuk u bë, por në një ashtu si thatë në një janar të 45-ës, ishte viti i ri, u organizua ceremoni. Harrova të them që vitin e ri, unë dhe Enveri, në mbrëmje e kaluam, domethënë në 10 orë të 31-se, kaluam bëm ca vizita në shtëpinë e oficerëve, ku rinia, bashkimi i rinisë organizonte një mbrëmje ballo, si të thuash. Ndejëm pak atje, pak shkuam në teatrin e kombëtar, ku ishim mbledhur gjithë artistët, ndoshta edhe personalitetet tjera të kulturës, si shkrimtarë të tjerë, dhe pastaj erdhëm në familje pak, ndojëm pak, edhe pastaj u tërhoqëm në ambientin tonë, në dhomën e dashur të Gjumit, ku pushonim edhe ku kemi fjetur gati 30, jo gati, tamam 30 vjetë të jetës tonë. Në 30 vjetë jetës suaj, çfarë bashkëshorti ishte Enver Hoxha? Po është e vështirë ta them me 2 fjalë, domethënë, ishte një bashkëshort i jashtëzakonshëm, më thënë që neve gjetëm të njëri tjetri shumë gjëra të përbashkëta, domethënë ajo tërë jeta tonë që dashuri, përkushtim, harmoni, domethënë që edhe me ardhjen e fëmijëve, të them, nuk pësojti asnjë gjë se ka raste që ardhja fëmijëve, sidomos në të kaluarën, ka qenë një problem që ishte një gëzim i madh në çdo kohë ka qenë, edhe shqiptarët edhe pushk hidhnin. Por ama dihet që kur lini fëmia, prindrit nuk, parapleqëvet nuk përkëdhelen fëmijët, kurse ka raste që në qoftë se një grua nuk është shumë e mençur, atëherë vjen një prerje, një ndërprerje e dashurisë, se dashurisë burri merret me punët e tia, gruaja i kushton tërë jetën, tërë veten e saj fëmijëve, edhe natyrisht mund të vijë dhe ftoja. Tashi ndryshe tashi në këtë kohë, po së paktën unë kështu e ndjeva dhe për veten time, që është një gjë, një mrekulli, që në fakt e bën dashurinë më të lullzuar, më të bukur, më të qëndrueshme, se kur qëndron mbi ato fëmijë, që është një qenie e përbashkët, domethënë nuk di ta shpjegoj se çfarë ndjenjash krijon. Dhe unë këtë e kam kuptuar shumë mirë, e kam trajtuar dhe mirë, gjithashtu dhe Enveri ka qenë jo vetëm një bashkëshort i mrekullueshëm, po edhe një babai mrekullueshëm. Pavarësisht se ai ma la mua rolin e artillerisë së rëndës, si thua edhe vetë të letës, dhe i thosha mirë, pa thosha unë tash, po të ngrozori një çik, do thënë ndryshe e influencon, prandaj edhe i shkonte gjithë një, shikoni maman, se është mësuese, domethënë, ose bëja unë atë artillerinë e rëndë. Por janë të mrekullueshme, përsa jo ato momentet e para, megjithëse unë i kam kujdesur për fëmijët, i kam mbajtur në gjë për 11 muaj të 3, nuk u mërzit në asnjë moment, përkundërzi çdo gjë e kemi kaluar bashkë. Megjithëse unë mundohesha që ai të mos të shqetësohesh gjatë këtyre kohëve. Po unë kënaqesha tash, po të hym në gjëra, në mbrëmjet që kalonim, për shembull gjithë jetën, Enveri nuk në çdo moment, bile edhe më të vështirat, nuk neglizhoi jetën e tij të përbashkët ose kujdesin e tij, dashurinë e tij për fëmijët. Dhe do hani me domo ose çdo të diel bashkë, në darkë do të vinin në orë të caktuar, kalonim gjerë në ora 10:30 bashkë me fëmijët dhe jo vetëm, po kalonin shumë gëzueshëm, për shembull ai mblidhesha, ose fëmijët i bënin një masazh kështu në këmbë dhe ai lavdron, domethënë, dhe ose i tregonte Barseleta.
Bine, se ishim dhe neve gratë aty vinin atanve. Edhe këto qeshtin me të madhe, të më thënë, neve bëshim kurioze, po me gjithë atë e dinim që sa të shkonim dhomat tona, do të meshim vesh. Më bënte shaka, dhe më thënë, tregonte ato për kurite franceze, sidomos janë të famshëm. Letrat që ju keni këmbyer me Enverin këto kohë, tregojnë një njeri që gati nuk njet, një njeri të panjohur për mënyrën se si shpreh dashurinë gruas tij apo fëmijëve të tij. Pse ka shumë letra? Tash unë thash që ishin letrat e luftës, domethënë në natyrës, që patën ata, kurse këto kam 100 e ca letrat të letër këmbimin pas shlirimit. Tash njëra më e bukur se tjetra është. Por kur janë shkruar ato letra, vetëm në ato raste kur neve kemi qenë larg njëri tjetër. Por brenda vendit na njerë se shkonte ai në një vizim, në pushim të gjata, të ndërprerë. Domethënë janë të tjera dhe interesosh, se sidomos kur kisha fëmijë në gjë, unë nuk mund ta ndiqja, as në pushime. Kështu që ai pyeste, ishin çështje familjare. Por në raste tjera unë kam shkuar dhe edhe me shërbime jashtë, ose ai ka shkuar jashtë, edhe gjithashtu edhe në raste, në 2-3 raste që unë kam qenë sëmur, kam shkuar për analiza në Vjenë, në Paris, në Moskë kam bërë operacion, dhe letrat më të bukura janë të kësaj periudhe që shkronte natë për natë. Domethënë, natyrisht pastaj disa i dërgonte, disa jo, disa i gjeta më vonë. Këto janë letra tamam që ai bëhesh si gjimnazist aty, domethënë. Qoftë të luftës, qoftë këto, për mua janë thesari. I vetmi thesar, këto dhe ditaret e tia janë thesari që më ka lënë. Jo gjë tjetër. Tash edhe, unë nuk do të bëj tërë përshkrimin, ai edhe tradicional ishte me familjen, duhet të them dhe këtë, ishte familjar tradicional. Se ja nuk do të shkoj më vonë, se nuk po zgjatem, domethënë ai mori me çlirime ose me vendosje, mori tërë familjen, me motrën, me nënën, në shtëpi, kurse domethënë dhe me ashtu. Pastaj natyrisht gjithë kohën tjetër kemi qenë, po do flasim ndoshta në ato se si kaluam ato jo mbrëmjet tona ishin të jashtëzakonshme, mirë. Ja, në qoftë në letrat e tij ai është një njeri pasionant, një njeri që flet me gjitha fjalët për gruan e tij, ju jeni një njeri më i tërhequr. Në fakt, cili lloj bashkëshortes keni qenë ju? Çfarë keni treguar ju nga vetja? Cilat ishit ju? Po, e para unë natyrë të tillë kisha, po si të qoftë, ai ishte më ekspansiv. Domethënë, unë kam qenë më e përmbajtur. Pastaj, si të qoftë, ka luajtur ndoshta rol që unë nuk e ndjeja që t'ja them çfarë ndjeja unë për brenda, domethënë me fjalë. Edhe kurse unë e kam treguar dhe e ka ndjerë, jashtëzakonisht e ka ndjerë, që unë kisha një dashuri të jashtëzakonshme, që jo vetëm kam sakrifikuar vetëm, po edhe jetën tjetër me fëmijët, me kështu, domethënë i isha përkushtuar krejtësisht. Nuk e di të flasë për sëmundjen në një. Jo, do flasim diçka për. Domethënë, unë edhe ka ngritur këto që unë të shkruaja letra të tilla, ti s'më ke shkruar, domethënë, por është ndoshta që ishte, unë vërtet më shoh, po ishin si, më duket sikur artificiale, ishte udhëheqës pastaj. Kishte mbetur ajo, se unë edhe shërbimin që kam bërë, bëra edhe si bashkëshorte dhe. Po në publik, ju ishit gruaja e parë e vendit? Si ishit ju në publik? Si e trajtonit veten si gruaja e parë, gruaja në vendit? Tash edhe këtë në publik, se neve as nuk ishte përdorur kjo përpara. Por nuk ishte sepse nuk ishte nevojshëm që unë të shoqëroja Enverin, se ai kishte punën e tij, që i rash
kryqëtërthor gjithë Shqipërisë. Edhe unë kisha punën time, kisha fëmijët për të kujdesur, kisha filluar studimet me korrespondencës për histori e letërsi, kam mbaruar në pleqëri, bëm këto, po si do qoftë donim të kishim nivel dhe këto e bën të gjithë shokët, shumë nga shokët. Pastaj përveç kësaj, si që thash, unë kisha dhe një së mund të kam vojtur në tëmëthi që si thotë popullit. Të ndërpres pak një moment, sepse më kujtojnë letrat që Cia ka nxjerrë tani, kur tregon se si gruaja e Enver Hoxhës është sëmurë dhe çfarë mund të ndodhë nëse rast të vërteta janë ato? Po ka diçka të vërtet aty. Kjo e para, me që ma pyete, e para tregon se përgjimet i bëheshin dhe atere. Do me thënë, shtëpia ton ishte e përgjuar, jo ndoshta me aparate kështu siç janë tash, por dikush nga personeli, sidomos i Ministrisë Brendshme dhe i Sigurimit që na shoqëronte, që hynte dilte ose që kishte lidhje, duhet të ketë pasur këtë informacion, po që ishte me dy dopjo, kur thonë, edhe që edhe për raportonte. Për shembull, rasti që aty ai e nxjerr, edhe është në dieni që Enveri, domethënë po të vdiste në xhamia, domethënë zdinte se çfarë do bënte, ajo është një gjë që ai edhe agenti e ka marrë vesh se do të ishte në një nga shoqërojësit e tyre që unë atëherë shkova në Vjenë, shkova në Paris, se edhe pas operacionit që bëra në Moskë, tëmëthi im, ose mëlqia, të më thonë se lëngu bilar, se që janë kolicisitit ato, nuk mori funksionet që duesh edhe kisha disa shqetësime. Që vajtëm 15 vjet për para, 15, prandaj ti edhe në ditar mund të kesh lexuar që unë kam vojtë shumë, por nuk kam qenë smurë që të rria në shtrat, por domethënë kisha shqetësime. Lidhjet ishin kaq të forta që natyrisht në raste sëmundje bëheshin akoma më të ndezura, dhe sepse Enveri thoshte mos sëmurë se unë vdes pa ty. Edhe kështu që unë evitoja që Enveri të më shikonte kur sëmurësha. Për shembull, unë kisha kriza të forta nga kjo që thash më përpara, se janë një hollësira këto, por ai nuk e dinte që unë po kaloja këtë, se ikja nga shtrati, natën, vuaja një 2 orë me gjithë shqetësimet që ka kjo dhimi, ato që e heqin e din ç'është, edhe ai nuk e dinte që ishte, vetëm kur më pa një herë që më gjeti, më erdhi nga puna dhe më gjeti që më kishë rënë të fikët, në dhimbjen, u shqetësua shumë, edhe ai dha urdhë që unë të shkoja të vizitohesha. Se ai edhe kundra këtyre vizitave, që për neve janë përfolur shumë, që bënim jashtë, për që unë kam shkuar vetëm 2-3 herë jashtë, vetëm për analiza, jo për të shëtitur botën, kur i thonë. Kurse fëmijët toni kemi quar shpesh neve, po jo na qefi, është edhe një gjë, që doktorët tonë nuk meshin shumë përgjegjësi. Kam pasur raste që ishin të vështira, që duheshin kontrolluar, edhe ishin ata që propozonin, dhe Enveri ndaj kësaj merrte inat. Për shembull dhe Pravera ka lindur jashtë, domethënë të vajzën e dytë, se mjekët nuk meshin përsipër, se ajo ishte diabetike dhe duhesh fëmija më marrë të kontrollosh sa është e pjekur, kur është e pjekur. Ju e manit larg Enverin nga hallet familjare, nga problemet, nga sëmundjet e fëmijëve, nga këto? Komplet. Komplet. Unë kam pas përgjegjësi administrimin e shtëpisë, ai lekët nuk i njihte bile kur u ndrua lekët, shikonte ç'ja binin kur ndrosh ajo, edhe financat domethënë. Edhe sëmundjet e fëmijëve, për shembull, ai nuk dinte që Pravera lindi 2 herë me operacion, mirë, të dytën shkojti në Paris, e mori vesh dhe u sëmur, kur i thonë, për këtë që duke folë kundra doktorëve në këtë kuptim që na bëjnë, pse na shqetësojnë, domethënë, sikur se unë thosha, kështu thonë, domethënë duhet.
edhe frikën e kishte, po edhe nuk donte. Kështu që ai nuk më ishte kongresi dhe gjashta i cili ka qenë, pranvera lindi djalin e parë, me operacion, edhe do shkoj të shofë në maternitet, jo të shumë, se do vi vetë, do me thënë se nuk mund të hipë të bile e që shumë. Ka qëfar tjetër e manit larë? E shumë gjëra tjera. Për shumë edhe gjëra këshu. Edhe skapatelot, kur i thonë të fëmive, ato qapkëllëqet e fëmive, kur fillonin, ato ishin konfident. Unë isha konfident e tyre. Do me thënë, unë kur nuk i thoj e verit para se ata të vendosnin që duhet, kur kërkonin nga unë, pasaj thuaj babajt. Një detaj për cilin flitet shumë në këto kohërat moderne, korupcioni, parat, mënyra se si përfitojnë njerëzit që janë në pushtet prej parave. Diskutoj për para në shtëpinë tuaj, diskutoj për prona, diskutoj për si ishin këto gjërat materiale. Gjërat materiale, njerë përsa i përket pronave, e vetëmi rast që njerë e mberi i tha babajt të vetë, tha tregoja nusës atë sëndukun tëndë. Më thënë, a i kishte një sënduk të vogël, edhe ku mbante sa dokumenta që, edhe që këshu gjërat vogla të prishura, se duan, pse i mblet më gjëgja, po i duan për ta jetimë, të këpucve, të më thënë, që nuk gjente i fuset, e kishte një mania të. Edhe kur atë në atë kishte, si duket, ato dokumentat, se këto kishin në Gjirokastër një fshat të Dropullit, kishin një tokë. Në më thënë edhe që i sillin, bile nuk sillin gjë, hashër, se nuk sillin misrin të prishur, është një muhabet atë që bëjnë aneja me ato. A i mori ato edhe pajthën gjak, dhe më thënë në atë kohë edhe i grisit tërë i hodhe në gjak. Ishi mu ka o gjak, u shqetsua, pse më e verë, pse më i dojgje, që të duan gjëgja, maroan këthot ashtë. Dhe më thënë i dojgji hipotek, ato dokumentat hipotekore për ato qopë. To kishte, kishin sot fëmija, edhe ato thot që kishim sot e dojgji babaj, dhe më thënë s'na lagja. Kurse për lekët, juve mund të keni dëgjuar në fillim, s'kishim roga. Pastaj, kur vendosën rogat, ishin goxha. Dhe më thënë, e veri merte 36.000 lek të asaj kohë. Dhe më thënë, unë 22, kishim edhe nga 2.000 lek të deputetet që më në fund, jo më në fund, shpeti hoqen ata për deputetet që ishin në Tiranë. Kështu që më vonë, u ullën vetë vendosi, i lexoj diku. Lenini kishte thënë që çdo udhëheqës duhet marrë jo më shumë se gjysma e mezatarës së punëtorit. Edhe ullën, kështu që ai morte vetëm 16.000 lek, unë 11.000 lek, edhe njësoj si profesori që kisha në varsësi në institut. Natyrisht kjo solli vështirësi edhe për familjen tonë, se kishte momente që nuk ja di, që këtë nuk e besojnë. Unë në ditare kam shkruar dhe është shkruar e zeza në të barë në vitet që kanë gjarë. Po vinte marsi, prilli, kur dilnin gjërat e reja, të fresta, ishin mashtëri, se i meshëm në ndërmarrë, dërgonin të parat prodhime në dyqanin tonë. Edhe atje do t'i blije. Ato ne i dërgonin dhe me, të themi drejtë, me kasa i dërgonin prodhimin e parë të frutës, njërës qershis, rushit, një gjë tjetër kështu, por e në veri kishë vënë ashtu. Vetën, po, se s'po gjejo fjallën, dhe më thënë që në asnjë mënyrë të mos pranonim dhuratat tilla dhe qonin dyqan, thoshte. Kishte shok që nuk ja dilnin fare, edhe ikën nga dyqani, i blenin për jashtë. Por kishte muaj, ja në këto disa muaj kështu, kur kishim shpenzime më të mëdha, që unë nuk pagoja qiran 1 muaj, 2 muaj. Dhe më thënë dhe e ndjeja veten në faj, edhe shkoja të përgjese që ishte një nga antarët e Beros, një kohë ka qenë Manushi, një kohë ka qenë njëri nga antarët e Beros, dhe më thënë. Edhe i shkoja, Hakitoska. Shkoja dhe i thosha që nuk jam në gjendje këto dhe do paguaj
Edhe natyrisht Borshë nuk mbetesha, po Enveri, megjithse këtë nuk e dinte në fakt, domethënë thoshte, shiko, mos futesh në Borshë. Po pse urente Borxhën Enveri? Se urente edhe në shtëpi, po e urente edhe me jashtë, nuk donte të merrte Borxhën. E kishte në gjakat të Gjirokastës, si thua, ai Borxhi jo. Për shkak dhe të e ditet që ajo Borxhi është del, je sklav, si thua pastaj. Sklav, edhe ashtu doste. Do me thënë dhe ju edhe për titën kur ndodhe, gjithnjë përmendte që po, do me thënë titë ashtu, po kosovarët duhet të dinë, do me thënë që po bëjnë kaq borë edhe kanë thënë ata bile që bobo që janë fëmija në barkë të nënës, do me thënë që kur do t'i paguaj unë këto. Një udhëheqës do me thënë ka dhe karakterin e vetë, edhe të qytetit që linë, dhe karakterin personal të mënyra se ishte famshme jo, pastaj se ajo ishte dhe anekdota dhe në familje që tregonte ai, do me thënë se sa kanë qenë kursimtar. Tash ato edhe lavdëronte që jemi të tillë, një koqir e tjerë. Librat edhe mbrëmjet tuaja, mbrëmjet bashkë të dy, kur të gjithë largoheshin, janë dy momentet më të rëndësishëm të bisedave mes njëri tjetrit. Librat në krevat dhe bisedat para se të shkonin në dhomën tuaj. Ç'ju ka ngelur në mend që u merr malli për atë kohë dhe kujtoni? Njëherë për librat, unë thosha me të qeshur, do me thënë, dy shemrat e mia janë Duhani edhe biblioteka. Do me thënë, sepse ai kur njerë nuk më dëgjonte, bile ku lexova një gjë që i kishte thënë njëri, që ka shkruar të kujtime të ditë që po grindeshëm edhe me në zhmien, se i bëri një vërejtë të erdhi keqi, tha, më thënë, grindja me të nuk ishim, ne nuk ishim grindje, nuk doten gjërat, më thënë në familje, për fëmijët, për një masë që duheshim marrë, ose ja, po me Duhanin i bia shumë në qafë, të më thënë, sa thoshtë në një me lëmë të shirë, rehatë, për kokën tënde e kishte zakon ata, o derbardhe, për shumë si tonë Gjirokastit, lëmë rehatë të shirë. Aja e la vetëm kur së murë, e la vetë, kur i thonë. Kurse bibliotekën, hajshim për këtë gjë, se unë shkoja merja libri, dhe pas e kur e maroja, nuk dhja ku ta vë, sepse e para kisha harkuar fjalla vjetë, por aje jam shpesh si pushim të ti, ose si relax, kur i thonë, ishte që i ndronte vendosjen e librave, her tematike, her ndryshe, dhe unë pastaj po tike e lëvizur, dhe ai aty protestonte si to, ose më kritikonte, do më thënë, që jam unë bibliotekari tënë, do më thënë që të gjej libret, po nga ana tjetër kishte është tjetër gjë pastaj, edhe këtë lidhëm me këtë çështje me librat, kur ndodhi zbulimi i diabetit, ai mjeku i tij tha, do lëshash, po ishte mu në prag të kongresit të partisë atëherë, kongresit parë. I tha, po, do lësh tash i punën, tha, mbyllë, tha, do shkosh në pushime. Je në vete, i tha, si të shkoj në pushime, tha, unë po, mendje nuk e fus do të në nuk betet në kasafort, do më thënë, unë jam i prekupuar. Ose, kur i thoshe që bëj një pushim të përkohshëm, e thoshe, jo, e bëj më mirë këtu, se këtu kam fëmijët dhe bibliotekën. Edhe unë i kam qëtë si shemëra të mija këto, do më thënë që a i donte në mënyrë të jashtëzakonshme, këtë dua të them. Edhe kur vinin libra, se i vinin edhe në Franca, kishin një zakon të mirë, ato Ministria Jashtme, në prodhimet më të mira, që ne na humbën fare pastaj se e vodhën bibliotekën, ja dërgonin e verit. Sa libra kishte biblioteka në Enver Hoxhës? Kishte gjerë 45.000. Libra. Do më thënë, po, ama jo të gjithë jashtme, po kishin se dhe rusët na dërgonin neve. Megjithse, unë mund t'i shkletoja, por nuk them se lexonit frëngjisht, rusisht? Unë po, frëngjishtën e kam, italishtën e më mësova në 8 vjetë shkollë italian dhe betë, si gjithë shqiptarët, të më thënë që s'kam asnjë pengesë, si thuash. Frëngjishtën e kam mësuar si autodidakta, se në shkollë bëm vetëm një vit e gjysmë, pastaj kur erdhi okupacioni hoqi fare, unë e kam mësuar vetë. Natyrisht e praktikova pastaj me Enverin,
në bisedë, jo me mësime, domethënë. Edhe përdornim edhe para fëmijëve të cilët më bëheshin shumë kurioz pastaj se Çfarë tha? çfarë thatë, E po. sillte Enveri në Edhe shtëpi. rusishtin unë e mësova për të folur, për të lexuar revistat, që meshëm revista Ogonjok ka qenë atëherë kështu, por fare për shkruar, nuk ambentova kur me ato germa. A i sillte në shtëpi problemet e tij Enveri? Ka pasur një jetë? Një nga gjërat që kam vlerësuar shumë të ai, është se ai në shtëpi nuk i sillte gjërat, prekupacionet e zyrës, domethënë, qofshin këto të mëdha politike, qofshin e kishte kaluar. Në të dy rastet, për shembull, ndonjëherë edhe kur han bukë, fillonte të tregonte se ç'a ndodhi në zyrë, kush i erdhi në një gjë. Ndonjëherë unë me që edhe ishte sëmur edhe lotesh, i thosha, e bisedojmë lëre tash i ha, domethënë, çlodho një çik. Por domethënë, kam marrë, për shembull, dosjet 2-3 raste mbaj mend, kur ishin mbledhja Moskës, që do bëhesh mbledhja ku mbajt qendrim, ai për vendimi është i vetmi rast jo vetëm që në shtëpi punonte ditën e natën e domethënë një kohë të gjatë, sepse i dukesh një vendim shumë i zorshëm për të marrë, domethënë korrigjostër, që Ismail Kadareja i ka parë ato materialet ashtu me ato i vetmi rast. Rast tjetër ishte kur duhesh vendosur për shembull që s'ka shumë rëndësi, për vendin kishte edhe politikisht, se gjërat i shikonte edhe politikisht. Është për hidrocentralin e Skavicës, sepse jo vetëm ishte i vetmi pase që organizonte tërë sistemin ashtu energjetik, por ama nuk kishin para anën, ai shikonte anën politike. Politike ishte se Peshkopis që kishte tokat më të shëndetshme edhe më të mira, domethënë i futeshin në ujë. Një, ana politike, ç'do ndodhi me këtë popullsi tradicionisht të pasur, të mirë, domethënë punëtor shumë. Një, edhe dyta, kufiri me Jugosllavinë, domethënë edhe sikur të kishim rënë dakord që do të marrim dhe andej tokat me, po dobësor shumë kufiri, domethënë. E në fakt ai s'u bë për arsye financiare pastaj, po edhe këto kishin rol. Mirë, po ai nuk vendose dot për këtë, domethënë. Edhe gjerë vonë unë kam folë, kur u folë pas kësaja, ngjarje vonë është folë, unë kam marrë Faradin Hoxhën e i them, mend sa është diskutuar kjo gjë. Megjithëse tash ishin rastet ndryshe. Po kur u diskutua për fen, për shembull, për faktin që në Shqipëria do shpallej vend ateist, kisha xhamit u prishën. Ishte një vendim personal i Enver Hoxhës, keni qenë ju, e dëgjonit kur ai fliste me ju, ishin flistit në darka për këto vendime të rëndësishme për Shqipërinë. Ja, për këtë është folur, për shembull kur njau, as unë as ai nuk dinim për një gjë të tillë që po ndodhte. Është rast i tillë, ne kemi thënë dhe kjo është e vërteta, që iniciativa u mor nga poshtë. Domethënë, natyrisht sekretari i partisë të Durrësit, për shembull, nuk është se nuk e dinte dhe ndoshta dhe me shkollën e Infrashi që mori iniciativën, kishin rënë dakord edhe bënte se këto gjëra po bëheshin dhe në Kinë fjala vjen. Domethënë desh ashtu që nuk ishte e lejuar një gjë të tillë, një vendim i tillë gjë këtu. Mirë, po një anë tjetër ishte e Enverit që shumë gjëra që merreshin iniciativë nga baza, për shumë gjëra, ja dhe për kooperativat, për shembull, që donin nga kooperativë të kthehet ndërmarrje, propozonin zgjate shumë që me shumë kujdes të bindeshin që atë të mos e bënin fjala vjen ose në një rast tjetër. Kështu që respektonte dhe në çështjen e vendimit, pasi kishin filluar ta bënin këtë aksion, Enveri edhe me Ramizin, domethënë që bisedonin si sekretari i sektorit ideologjik, domethënë si t'ja bëjmë kësaj pune tash, domethënë si t'i kundërvihemi rinis në këtë gjë, se fundit kish një vlerë ajo se është çështja e edukimit ateist, domethënë.
Mirë, po edhe në fund vendosën që të aprovohet një gjë të tillë, është tjetër gjë që baza shkojti në ekstrem pastaj, vetë. Dhe ashtu e kanë të neve, domethënë. Megjithatë, kurse e mberi, edhe në fakt ka shumë ndodhi, disa ambiente nuk u prishën, u transformuan në ambiente kulturore e tjera, kurse urdhri që dha Enveri të mblidhen të gjithë ikonat, ajo bëri mundësinë që të hapet muzeu i ikonave në Korçë. Po që e bukur se kur shkuam një herë në Korçë, edhe dha muzeu, edhe që ishte në një kishë që nuk u prishte dhe u bë muze. Po që të mos duket nga jashtë që kishë, e kishë bërë me mure, me kështu, tamam si një nga jashtë ishte si dhe. Nëse i kritikojti ata kështu. Nga ana tjetër, unë personalisht, as jam fare, do më thënë besimtare kështu, se jam një ateiste e pandrejshme. E pa ashtu darwiniste kështu, duke filluar nga shkenca Darwinit që në rinin të hershme time, por nga ana tjetër kam qenë dhe jam tolerante në këtë drejtim. Vinte tezja time në shtëpi, rinte te nëna time, se nëna rinte me mua. Falesh 5 herë di se kisha ardhur nga Dibra, jo, i ruante ata. Me diferencë të madhe me nënën. Nëna i kishte lënë fare këto gjëra. Jo vetëm që s'falesh me kohë, por edhe kështu si besim, edhe i thoshe që lere, nëse do falesh, rri në shtëpi edhe hajde të bëj muhabet, ose po s'hëngre, që mbante Ramazan, mos hajde fare, thoshte. E kështu që besh në shtëpi time, edhe kur e dija unë që njerëzit besojnë, bëjnë ashtu. Pastaj për shumë, për të qeshër, thoshëm dhe këtë se Enveri natyrisht as afrosh me para gjykimet, por ama ditën e verës do t'ua bënte fëmijëve vetë. Domethënë më gjeti mua të më ndafshë të kuqe bardhë, e ua vinte fëmijëve, t'ju thoshte ashtu, e ca rritet të tjera të ditës verës për shumë. U e verë do të kritikojnë sikur ashtu, sikur je besimtar. Në fakt nuk besonte, Enver Hoxha nuk ishte besimtar. Nuk besonte, po i respektonte këto ditët. I respektonte. Në mënyrën se si ai i vendoste, çfarë karakteri kishte? Ishte njëri që e vendoste dhe nuk kthehej më mbas, apo i rishikonte vendimet e veta? Domethënë ishte njëri i qartë apo i udhëheqësi? Para se të vendoste, njëherë nuk vendoste vetë. Kjo duhet të kuptohet që në kohën e partisë tonë, vendimet merreshin kolegialisht. Natyrisht, domethënë ai e propozonte, domethënë pastaj vinte Këshilli i Ministrit sillte propozime për plane, sa gjëra kishte plani Hoxhita, nuk vendoste vetëm Enveri, por edhe për çështje të mëdha strategjike të tjera, domethënë ato merreshin në mënyrë. Por Enveri vetëm kishte këtë gjë që reflektonte shumë para se të merresh. Edhe për këtë, jo vetëm konsultohesh me shokët, po unë nuk kam pse ta mohoj, domethënë që bisedonte, unë isha një shoqe vjetër, lufte me përboj, domethënë politikisht, kështu që bisedon në këto çështje, politikë jashtme, të çështjeve të vendit, unë e kam thënë edhe herë tjera, që për mua tabu ishin që e kisha marrë vesh që s'ma përkisin, ose më kishte dhënë të kuptoj vere se ai nuk e zinte në gojë, ka qenë ministria çështjet të Këshillit të Mbrojtjes, jo të ushtrisë në përgjithësi kështu, po të operacioneve, të planeve edhe të Këshillit të Mbrojtjes, edhe sigurimit. Ato ishin mbulimi, zbulimi, tjetër kur ngjasni çështje që i dinte pastaj tërë populli, diversantë dhe të tjerë, po që të më thotë që kjo këto po përgatitet, ato nuk ishin fare. Po gjithë politika tjetër, sidomos e jashtme njëherë, ndërkombëtare ose lidhur me Shqipërinë, ato diskutohen, lexoheshin në 2 herë në ditë ato agjenci telegrafike. Nuk flisit për sigurimin e shtetit, nuk flisit për dënimet, nuk flisit për interinimet, to nuk përmendeshin në shtëpi. Vetëm janë legjenda që janë krijuar. Unë njerëz s'kam asnjë, jo vetëm unë, tash Enveri si ishte sekretar partie në presidium si ishte, por nuk them unë se nuk ishte në dieni për disa gjëra që bëheshin.
nuk them unë se s'ishte. Po për mua njerë kotë më është legjendë, vetëm shpifje, domethënë. Kurse që vendoset pasaj ishte si pas rasti. Baza të neve ka qenë më konservatore, jo më konservatore, se nga vinte ki kuadri që drejtonte, vinte nga fshati në lufta, niveli kulturor ishte ashtu, edhe përgjithsisht më shumë stigmatizoshte në sektarizmi, do më thënë dhe konservatorizmi. E veri jo, e vetëm se une përmend gjithë një shprehje të një ministri të jashtëm të famshëm, tash se s'pam kujtohet minutë emri, që ka thënë la raison d'État, c'est la raison qui ne comprend pas. Do më thënë vetë arsye nuk kupton, do më thënë arsye dhe shteti. Kështu që unë gjithë një kam menduar, e mberin kështu e kam përfutiruar, që në gjithë vendimet më të vështira, ekzekutimet për shembull ose dënimet kështu, është që i ka bërë si i burr shteti i detyruar të bëj detyrë. Por në shpirt, në formim, në ndjenjat, a ishte shumë i prekshëm, shumë i ndjeshëm. Edhe kjo jo, edhe motivuante, po a i kështë vendosur. Ishte edhe kalitur në këtë drejtim. E të vim të ato vendimet me që, ja, ka përsejmë kështu, a i edhe me mua mund të bisedonte, por pastaj shtronte dhe kishte këtë pastaj. Që a i kur vendoste, pastaj kishte raste të moment që njiste, a i në moment e jepte vendimin. Jo, aty pastaj këtë vlerësonin shokët, se për shumë, ata nuk ishin në gjendje. Nuk ishin besim në vete, nuk ashtu. Jo, a i pasaj edhe dinte detyrën si duket, por edhe nuk ka më gabuar në këto vendim, në asnjë vendim. Qofte edhe më të mëdhat, qofte me Krushovin, qofte me anijet, me ato nëndeshet, qofte një tjetër, kështu, kur merte gjithë vendimet. Vetëm të ndalojmë tek një vendim, nuk mund ta tregojmë gjithë historinë e Shqipërisë, është e pamundur, po për shembull prishja me Kinën. Ka bërë debat në shtëpi, është folur në shtëpi, është treguar, tregonte Enveri, ka qenë nga momentet më të rëndësishme për ekonominë e Shqipërisë, ishte gati e pamundur të ndodhte. Jo, çështja e Kinës ka qenë krejt e hapur edhe objekt i përditshëm ose ashtu në bisedat, po vetëm se unë, duke se kam thënë diku në ditarët e Enverit, kjemove, se unë nuk i shikoja ditarët. Ne bënim ditarët, të dy kemi mbajtur ditarët, dhe i kemi, edhe nuk isha interesuar, si që është dhe regulli po ta marrë, s'ka që. Por në një moment e më tha ullu këtu, të lexojnë diçka nga ditarët. Dhe, po, marrëdhëniet tona me Kinin ishin në kult të marrëdhënieve të mira, edhe ai më lexoi se si e gjukonte se si politikën kineze, se kishin disa gjëra edhe të tjera, jo me unën, jo me OKB-n, domethënë, me Bashkimin Sovjetik, të disa pikpamje të Maos, me Stalinin, për Stalinin, domethënë, edhe jo për Shqipërinë, nuk ishte çështja për Shqipërinë, po për filozofinë e tyre, jo qeverinë, edhe vlerësonte çuan lajn aty se është i vetmi, thoshte që kupton diçka nga çështja ndërkombëtare. E kritikonte, si thuash atë, apatin ose pa vendosmërinë në marrëdhënie ndërkombëtare, gjithë kjo fuqi e madhe kështu. Edhe ai lexonte dhe unë, hapa gojën, vetë, e verë, po sikur të ashtu këto, të më thëmë të lexoj njeri këto ashtu. E ke letërinë është aty. Pastaj janë botuar të tëra. Ja, gjithë këto i kanë, edhe nga këto dolën 3-4 libra që janë aty ose këtu, shënime për Kinën. Nga ditari politikët. Ama e thërë, ai e kish pasaj këtë si natyrë të ti nuk i përkiste, thotë, duesh ky vend i vogël të bëj këtë kritikë, pa i vend i vogël luftoj ti edhe në OKB edhe që të pranohet dhe vetëm në insistimi që e mbante të gjallë që unë jo. Po
Kjo fuqi e madhe. Edhe ata sot e sot se erdhen më morën filmu, ata shi kanë marrë një film ata. Edhe të flisë se vetmja dëshmitare për marrëdhëniet me Kinën. Se jem që luftuam të futet si antare, që të se po kalojmë, jo në biografia, po kalojmë në... Jo, vërtet më intereson kjo, sepse ju jeni njeriu që njini më mirë Enver Hoxhën. Ç'ishte kjo ndjeshmëri e tillë, kjo krenari, kjo mënyrë të... Edhe pse i përkiste një vendi shumë të vogël, e trajtonte sikur ishte udhëheqësi një vendi të madh. Në një kohë që quhej marzi, prisha me Kinën, prisha me Bashkimin Sovjetik, me vende të mëdhenj. Jo, e para njeri ishte interesi i vendit. Domethënë edhe i kombit. Ja për shembull, lidhur me Kinën, nuk është që ata e prishin, jo neve. Por ama pse neve insistuam në lidhur me ndryshimin e politikës dhe me propozimin që na bënin ata që ne të lidheshim në aleancë me Jugosllavinë dhe Rumaninë kundër Bashkimit Sovjetik. Ne ishim prishur kundër Bashkimit Sovjetik, por nuk na levertiste që ne të lidheshim me këtë. Po pse Kina po ndryshoi politikën pas Nixonit, domethënë që bëm dhe letër për Nixonin, që u bë objekti i prishjes ose i rezervimit të tyre ndaj nesh, se ata e panë që neve nuk mund të ndjekim në politikën me aleancën me Amerikën. Nuk po ndjekim. Dhe tash ato hoqën dorë nga Shqipëria që e donin si bazë në Evropë për përhapjen e gjysë ekonomike e të tjera në Shqipëri dhe filluan të afrohen ti. Dhe neve gjetën sebeb, tha ne kemi harxhim me Vietnamin, domethënë juve nuk mund të japi më, kurse ata kishin që pa para na çonin në avion, në tankset, aq sa kanë ardhur, që kanë ardhur shumë tepër në Bashkimin Sovjetik, por nuk u japim dot neve armatimet e rënda, se ne jemi harxuar me ato. Pastaj është shumë praktike që ju t'i merrni në armët e Jugosllavisë, në kjo aleancë kundër social imperializmit sovjetik. Po mirë, si do bëshim neve pas gjithë atyre historive, marrëdhënieve me Titon, domethënë, edhe me përgjithsisht, edhe çdo të bënte Kosova, ku shkonte, ku venin, si bënim ne me Kosovën. Prandaj s'mund të pranonim një aleancë të tillë, se as nuk e gjeni me vend që t'i kthehet kundra. Domethënë dhe se bëri gabime, për shembull, ishte një delegacion japonez, Mao i tha që juve mund të rishikojmë, domethënë, kufirin me që keni në Bashkimin Sovjetik, domethënë ishin atëre, kanë një problem ato, lidhur me disa ishuje të tjera. Domethënë, po mirë, vërtet ne jemi kundra Bashkimit Sovjetik, po tash i fundi Japonia është tjetër kam. Domethënë, edhe nuk ishte e mençur nga kjo anë, nëse s'u bë asgjë në atë anë, po domethënë nuk ishte e kritikueshme. Ishte një delegacion që mbeti bilet, që s'po jepnin spiro kolegë me ekonomi, ishte për të marrë sa gjëra, nuk po ashtu. Edhe ai po shkote, po ndryshoi emrin e hoqi emrin e tij në një hidrocentral dhe vuri emrin e Maos, që të bësh Mao. Kur ishin në Prishev, mirë, po donte bara, thashu, po pse do hiqet tash, shumë e thënë ajo, domethënë të hiqet emrit tënde të vjetë. Lere, tha me tjeshur, tha se ju pëlqen atyre, tha për një qik, për Maon. Maon a i prapë, thashe Maon a ka mbështetur, se ishte sidomos njëri që merresh me ekonomi, që nuk e donte Shqipërinë dhe e pengonte, po Mao e zite, pastaj hapte rrugën. Po pastaj ndryshuan dhe politikën, jo Mao, po quen laje tjere, edhe Tenco Opini. Kur erdhi prishja e madhe, çfarë tha Enver Hoxha? Domethënë ja këto na gjetin ishim po Gradec atëherë, natyrisht erdhi Ramizi më duket apo don edhe pruvi atë letër, edhe e tha këtë shprehje. Domethënë e priti me qetësi, tha malet tona më të larta. E përdorte këtë karë qenë dhe një rast tjetër, domethënë kur ndodhni në një fatkeqësi. Cili ka qenë roli juaj në 10 vitet e sëmura të Enver Hoxhës? Duke pasur parasysh një diabet 45 vjeçar dhe duke pasur parasysh faktin që flitet shumë
Se keni qenë ju që keni udhëhequr në këtë kohë kur Enver Hoxha ka qenë sëmur? Tash lidhur me rolin tim pranë Enverit, është gjithë periudha para sëmundjes, 2 fjalë mund të them, që unë bëja punën time, ai bënte punën. Dhe unë bëja punën, nuk kam qenë gjatë gjithë kësaj periudhe dhe asnjëherë antare e një forumi të lartë, partijak ose shtetëror, që merë vendime, do të thëmë vendim marse, do më thëmë po kam qenë gjithë një në aparatin e Komitetit Qendror të Partisë, në fillim pas kongresit të parë të partisë, si drejtore për propagandën, arsimin, kulturën, në kulturë kupto artet dhe shkencët e tjerë, për një kohë të gjatë, pastaj kam kaluar si drejtore institutit të ashtu. Dhe unë kam bërë po të punët që kanë bërë çdo antar plenumi, dhe vetëm në plenum kam qenë po. Edhe si deputete gjatë gjithë legjislaturave. Që edhe plenumi me është e vendimi, ato që kam marrë, janë përgjegjëse, po janë me qindra me mira që kanë kaluar në këtë gjë. Është tjetër gjë në forumet e larta që ishin dhe shumë stabil ato. Kështu. Prandaj unë kam hedhur poshtë të gjitha spekullimet që, domethënë, unë kam marrë gjatë sëmundjes, domethënë kam marrë vendime për shtetin e, domethënë është kreti, jo vetëm po është pak absurde, domethënë, po ama kjo gjë nuk është ngritur vetëm nga njerëz do si do, ishin të tjera ato akuze që bë. Këto ishin ngritur nga njerëz edhe me kulturë, me përgjegjësi, Gjergj Sali Berisha. Në delegacionin që bërë, ishte delegacion, se më presidentës dhe kryeministën buket në Gjermani, edhe kur e pyetën për Enverin ata, ai nuk ka drejtuar pushtetin, se për 15 vjetë, në këtë kohë e ka drejtuar gruaja e tij Nezhmia Hoxha. Unë e kam lexuar këtu në shtypin tonë, në televizion, këtë gjë. Po domethënë, kjo bëhesh natyrisht ishte vetëm me qëllim që të diskreditosh Enverit, domethënë për të thënë që e kish marruar ai ato. Prandaj është fare absurde. Në fakt ai ka drejtuar shtetin deri në fund? Deri në fund. Domethënë tash këtu ka dokumente, ka njerëz, ka filma, ka doktorë, po flasin për ditë, domethënë që ai vërtet ishte i sëmur. Domethënë ose në kriza ai bënte jetës spitalore, bile rastet më të mëdha si në fillim, në reanimacion, që thonë. Po kjo është tjetër gjë që kjo bësh në shtëpi edhe nuk dërgosh në spital, ne s'kishim dhe klinika speciale për këtë gjë, siç bëri Titoa që shkonte në Lubjan, për shembull, aty, por domethënë unë kam bërë një libër të tërë për këtë gjë, mi si e tratuar, domethënë, edhe kam thënë aty se si e drejtonte. Unë tash çfarë roli kam lërë, përveç grua bashkëshorte, si çdo bashkëshorte, unë kam bërë dhe infermierën, kam bërë edhe monitoristën, domethënë që ai nuk i donte në dhomë që të nditi. Domethënë i kam dheur tjetër për kushtim që s'kam asnjë pengë në këtë drejtim, se i kam dhëtur mbi kokë, duke matur me orë të tëra gjermëngjes, pa fjetër fare, unë me ditë të tëra nuk plija nga 2-3 orë, duke matur frymën, domethënë duke matur pulsin, domethënë sepse parashikoja krizën. Pastaj kur kishte raste që e zinte gjumi, kishte raste që vinte kriza, afrosh kriza, atëherë do lajmëroja ekipin e mjekëve, e merrshin ata në dorëzim. Edhe prandaj domethënë unë jo vetëm po janë në këtë rast unë bëhesha ndërmjese, telefoniste, sekretare, s'ka sepse të mos isha, sepse isha njeriu që isha më afër. Dhe shokët kishin besim në unë, edhe më respektonin, dhe unë kisha besim të ata. Dhe përdej ata më drejtoshin, unë kam letrat e Mehmetit, letrat e Hysniut, letrat e Ramizit. Ka qenë qëllimi i jetës suaj të shërbenit me përkushtimin Enver Hoxhës, të ishte bashkëshortja e tij? Me përkushtim që s'kam asnjë pengë në këtë drejtim.
Nuk kam gjë. Edhe ja që doli që unë edhe si mosh më e re, unë e përballova. Si e përballuat në fakt? Dhe nuk po flas thjesht për jetën, po për ndryshimet e mëdha. Nuk ju ka shkuar mendja që do vinte ai ndryshim, i cili ju çoi në burg, i cili ju ka lënë për 15 vjet gati në këtë shtëpi. Si përballuat ju gjithë të ndryshim në jetën tuaj? Nga manastiri në Laprak. Po tashi unë jetën e marrë si më vjen. E kam marrë, domethënë si më ka ardhur, me gjithë të mirat, të vështira, bilete shumë të vështirat. Por vetëm se nuk e kam lënë të më tërheqi zvarë. Atë e kam ndërtuar si pas disa koncepteve të mia, domethënë. Edhe e kam ndërtuar, edhe më ka shërbyer, e them, për këtë gjë, më ka shërbyer lufta, kalitja, domethënë gjithë ato që kam hequr në burge, të gjitha këto më bën mua një që të jem më gjakftohtë, të duroj, të ashtu. Pastaj, për sa i përket kësaj gjende, njeriu nuk lind me karakter të formuar, domethënë mund të marrë diçka nga gjenet e familjes, jo më i qetë, jo më gjakënxehtë, domethënë. Por unë mendoj se ajo që ka rëndësi edhe që është vendimtare, është janë rrethanat në të cilat jeton ose kalon jetën. Kështu që për mua e thashë që ka qenë lufta ajo që ka vendosur në karakterin tim të përmbajtur, më gjakftohtë, të duroj, se nuk ka qenë lehtë. Lufta më bëri mua që më poshta frikën njerë. Një që unë dava në familja, më poshta frikën, më thënë se nuk ishte kollaj në atë moshe dhe për njëherë të vite, nuk është e lehtë që të shohë shokët që ke ngrënë mbledhje, ke që me të ke ngrënë darkën, ke bërë shaka, një ditë parë me mistën, ca orë me Qemalin, ca ditë parë, me vojën në mbledhjet e qarkorit, flinim në një dhomë, si të thuash pas mbledhjet. Edhe të dëgjosh në një moment që ato vritet, sa do, të rish të qashtë tërkohën, se mendove në atë kohë e kishim shumë të vendosur që sot ky, nesër vetë, në sot njëri. Kështu që e kishim sakrifikuar veten, edhe e kishim më për turp të dersh lotë. S'kishte mundësi se mund ta bëje një herë, po ajo ishte kaq shpesh sa nuk. Atëre tuam kur mund të shtrëngoje nopullat edhe duart, por këtë konsideroj. Pastaj unë me Enverin gjithashtu kisha nxjerrë mësime për atë sfidimin e tia. Se edhe në smude e që një sfidantit të mërshëm, domethënë që i sfidoj smuden, që jetoj edhe vojti, por edhe nuk ankua asnjëherë ose vazhdoj të luftoj i gjerë në fund. Edhe për shumë gjëra kështu. Kur ai iku, ju njavë më pas shkruat një letër që e nisti me fjalët Enver, jeta ime e bukur. Bashkë me të iku jeta juaj e bukur, erdhën ditë shumë të vështira dhe unë dua të ndaloj tek burgu, sidomos. Kush ishit ju në burg? Cila ishte Nexhmi Hoxha në burg? Tashti, unë në burg mos flas për të tjerët, të më thënë se pse vajta, pse drejt pa drejt e tjerët. Në burg njeriu, çdo njeri shikon burgu është burg, më thënë. Dhe unë atje mos flas për të tjerët, thash unë, se unë bëra 3 burgje që më kaluan, domethënë më mbajtën në burgun e Madh, bën gjyqin, nëse aty prap dole shkuan akuzat të vajtën bumerang atyre. Por lidhur në konkluzion, si thua, kur shikon atje që ka shkruar të ri, që bën, ose kur je në kontakt me ata të burgosurit, atëherë krijohet një tjetër përshtypje. Unë kam krijuar, domethënë, edhe duhet ta pohoj publikisht, që në burg krijohet një solidaritet i madh në mes njerëzve, pa jashtë motiveve për cilën ata janë arrestuar dhe janë në burg. Domethënë,
ka një bashkëpunim, një mirë kuptim, ndim reciproke, mua tjetër që më nëna më thoshin të tërë, do më thonë, mos ashtu se ishin dhe sa të fortë që i linin ashtu edhe vinin ata të gjenin ujë të ngëse, s'kishte as ujë, as gjëra tjera, nejse. Kështu që këto gjëra të bëjnë përshtypje. Aq sa për shembull po tregoj një episod, si thuash, në mes shumë tjerave që janë, që në fund korridorit ku kisha unë qelinë, ishte një i burgosur me dënim përjetshëm, si duket kështu, jo të përjetshëm, me vdekje, se atëherë akoma si duket s'ishte marrë vendimi. Edhe neve sa herë shkonim banjë se ishin ashtu se ishte burgi qeli e veçante, jo se si queshin e dënimeve të kështu. Edhe trëmbeshe se ai me sy të mëdhenj të hapur të nxirë si duket nga vojtë, ose ishte një burg malshori, një si malshor, domethënë të tremte. Mirë po, domethënë të krijonte edhe një mëshirë, se ai priste vdekje. Edhe unë sa herë nuk haja, edhe përgjithsisht nuk i haja ato që më bënin. Më mirë buke djathë e kose, ku di unë në një gjë tjetër, kështu se sa ashtu edhe ja çoja atija, domethënë mja dërgoja kështu. Edhe ai qatji për të ishte domethënë rrofsh, domethënë të rrofshin çunat. Faleminderit. Edhe domethënë krijon edhe ai për mua dhe unë për të, domethënë. Po nuk keni dashur të tregoni për burgun shumë. Ju nuk keni preferuar të flisni për burgun. Jo, nuk kam shumë tash, për shembull unë nuk leqi burgosja time, ose tamam, vendimi është marrë pavarësisht, domethënë bëra 12 seanca hetësie që shkoan rregullisht, pa avokat, se 7 avokat nuk deshën të më marrin, nga frika atëherë. Domethënë, u vendosi më në fund të një avokat nga ministria, domethënë caktuar nga ata, që unë pastaj u mirë kuftova shumë, atë ishte njeri shumë i mirë. Edhe që përfundoj gjyqi tim me, ju quaj gjyqi i kafeve. Por kam shkruar shumë në burg, domethënë edhe qoftë kam hequr, edhe zuna në kohën tashin me ndryshim nuk ishte gjë tjetër e frikshme, si thuash, por unë kam hequr dhimbje të mëdha. Dhimbja më e madhe ishte kur në burg mora vesh që u zhvarros ku foma, domethënë vari e mbeltë që e lënduan. Edhe kjo u bë, jo në prezencë time në as të fëmijëve, edhe i lash fëmijët, nëse domethënë u burgosi liri, dëgjova në Radio Londra, domethënë duke dëgjuar në mëngjes, Dhëndri Klemi, që vetë doli Sali Berisha në 16 tetor, domethënë janë momente kështu që merreshin, ishte dhe dhunë, ishte një poshtrim, domethënë, dhe jo ishte sikur i rrinë, domethënë, po si do qoftë ishte më ndryshe. Po ato e thash përpara që unë në fund të fundi vendosa të mos kam shkruar shumë, që mund të votohet jo një libër, po më shumë se një libër, me korpuse të veçanta, se kam burgun, edhe janë 3 burgje të ndryshme, ajo para duke fjetur për dhe, duke mos pasur as banjë, as ngrohje tërdimin, as bile ajrim për mua në vehar, se jo të pengon kjo, jo s'mund të dalë shtu, jo ku diun, e gjëra të tjera kështu. Por sidoqoftë burgu kanë bërë dhe tjerë burgë, që aty krijohet një lloj, unë s'dua të prek ato të tjerët që janë burgosur nga neve në kohën tonë, edhe prandaj unë kam vendosur të mos i botoj. Se çdo bëjnë fëmija më vonë është punë e tyre. Njerëzit presin shumë nga një intervistë edhe duan edhe këtë, po pengjet, po pendimet, po faljet, po mirënjohja. Në fakt, në këtë intervistë kemi zgjedhur të flasim vetëm për një rrëfimin tim të jetës suaj nga manastiri në Tiranë. Rodina, të faleminderit shumë për këtë intervistë të fundit që më morët, edhe njëkohësisht përfitoj nga rasti që të falenderoj gjithë
shoqet e shokët bashkëpunëtor të mi, miqtë edhe vëllezrit shqiptarë kudo që janë, si dhe gjithë njerëzit e mirë në Shqipëri dhe në vendet mike. Me thënë, lëmë të mirë.